Përshëndetje për gjithë ju dëgjues dhe shikues të Radio Televizionit Ora News. Ju përshëndes nga ky transmetim i drejtë për drejtë i përditshëm në ekranin dhe në radiot tuaja në Ora News. Me programin ora juaj edhe për sot, jemi në orën 6:30 deri dikur rreth orës 8:40 minuta për sot në transmetim të drejtë për drejtë me format të njëjtë me pasqyrën e shtypit në pjesën e parë dhe më vonë me telefonatat në 04-2344-720 dhe 069-670-24 në ndishtni dhe bëhuni protagonist i kësaj hapsire televizive prej vitesh tashmë dedikuar vetëm qytetarëve shqiptarë. Mirë fillojmë pasqyrën e shtypit, fillimisht me gazetën Koha Jonë, titulli kryesor për sot. Kur do të arëzoni kryeministrin opozit, nëse opozita thotë se nuk futemi në zgjedhje me këtë kryeministër, nëse opozita deklaron se duhet të bëjmë zgjedhjet parakoshme parlamentare dhe ato vendore për në një ditë, pra në 30 qershor 2019, nëse kryeministri lajmëroi shpallje të pafajshëm të ish ministri Tahiri, nëse PDLSI bërtasin se bandat e drogës bashkëdrejtojnë me Edi Ramën, nëse ulërinj se po jep koncensione dhe tenderim me një grup oligarkësh, atëherë opozita duhet të organizojë protestën finale. Në të kundërt, të rrit pres vitin 2021 me syt nga viti 2025, kur është krimin e gjeni në faqen 3. Sondazhi online Fatmir Xhafaj votohet nga publiku më shumë se Edi Rama, detajet i gjeni në faqen 2. Presidenti Meta, vetëm reformat e vërteta ligjore do të sjellin çeljen e negociatave në faqen 24. Berisha përleshin, një general që nuk paraqitet te komandanti i përgjithshëm meriton shkarkim në faqen 2. Zëvendës ministri Sander Leshi, provokim i rrezikshëm në Bularat, 52 grek shpallën në Grata në faqen 5. Reagimet parlamentit grek mban 1 minutë heshtje për terroristin Konstantinos Katsifas në faqen 6. Kur Edi Rama thoshte pa gazetën Koha Jonë, ne nuk do na njihte njëri as në lagje. Detajet në faqen 24, përfundoj me Koha Jonë, ecim me të përditshmen gazeta shqiptare. Skandali në Bularat, non grata 52 grek, qeveria i shpalli të padëshirueshëm. Athina presim sqarime, moment delikat. Penalizimi 10 deri në 15 vite, ekstremistët lëshuan thirrje antishqiptare në varrimin e Konstantin Kaçifës, Sander Leshi, provokim vulgar ndaj shtetit, në faqen 7. Rama i çon Leshin, Meta lexo kushtetutën, kryeministri dërgon ministrin e brendshëm për dekretim, zbulohet relacioni shoqërues. Spartak Braho, presidenti me këshilltar diletant, arsyeja e refuzimit qesharake. Shkrimin e gjeni në faqen 3. Legalizimet, emrat në Tiranë dhe rrethina që përfitojnë lejet, emrat, lista me 200 pronare dhe rinj, procedura për tapin, ndiqet nga Luizni, sipërfaqja totale jo më madhe se 500 metra katror në faqen 9. Shohim të tjera shkrime në brendësi të gazetës shqiptare për botimin e kësaj dite të shtunë. Opinioni ditës nga Spartak Ngjela, Bularati, shteti shqiptar, u nda në dysh. Po në rubrikën e opinionit nga Michael Knig, nga Wilson Tech Trump, një shekull i SBA-s në faqen 21. Selenis po pinim bashkë në lokalin e fshatit, 44 vjeçari vret shokun me armë në faqen 6. Intervista fasolerit Mirela Alqimandriti, 60.000 persona punojnë në të zezë në faqen 8. Rëfimi i jetës, doktor Spiro Qirko, pse refuzova të qëndrojnë në Paris kur mu lutën në 75, shkrimi në faqen 10 dhe 11. Botohet romani, tutori bashkonish bashkëshordët Imoz Ahmeti dhe Aurel Plasari në faqen 12. Përfundojmë me gazetën shqiptare, dhe dalemi të gëratës, gazeta Shekulli me titullin kryesor për sot. Protesta, Plevis Hysko, këngëtari 12 vjeçar, u tromaksas më zëgjumi natën, i miturit 12 vjeçar për cil dramën që po kalon familja e ti për shkak të presionit policor. Banorët e Unazës së Re, pas shembjes së shtëpive, fshihet ndërtimi i pallateve në faqen 4 dhe 5. Ekzekutohet me çifte kryetari njësisë administrative në Selenicë. Fatmir Hodo ka qenë lokal së bashku me autorin Fatmir Delaj. Vrasësi ka tentuar të aratiset u kapë afër banesës së tij, ku ju gjet edhe një armë tjetër.
në faqen 12 dhe 13. Reagim, zgjidhja qeveria të legalizojë ndërtimet para dhe pas 2013-s në faqen 5. Fleckenstein, bëni reformën zgjedhore, jeni jashtë standardit ose bëj odirit, shkrimi në faqen 6 dhe 7. Të tjera argumente veçojmë. Raimonda Shundi, Miki Dashtun, nesër ku do jeni? Skicë për krokodilët e skenës shqiptare në faqen 9. Silvia Pani, vjen artistja që interpretoi para Vojtilës dhe Papa Franceskut, poli instrumentisti arrëfen takimin me dy papët në Shqipëri, do të kërkoj pjesën e re dedikuar Papa Franceskut në faqen 14 dhe 15. Miho Gjini 10 ditë në për Kanada me sytë e një shkrimtari, reportazh gjatë këti udhëtimi, takon emigrantët, por nuk lë pa vizituar kullën Sien, e quajtur mrekullia që shpon qiellin, teatrin dhe Niagara, në faqen 18 dhe 19. Shqiptarët në 100 foton në 100 vjetorin e luftës së parë botërore nga Armand Plaka në faqen 16 dhe 17. Legalizimet familjet që kanë gati lejet në Tiran, 202 banor nga zona e Baldushkut, ndajtit Farkës, Kasharit, Ndroqit e të tjerë, mund paraqiten pranë Luiznit Tiran, Tirana Rurale në Laprak, për të tërhequr lejen e legalizimit, të faqen 20. Tatjana Cina Gjukata, njëhën doktoraturat me shkelje, denoncoi dekanja e infermieris, shkrimi për mbyllus në faqen 11. Përfundoj me shekullin, eci me temën, Rama jepet dhe një tjetër mundësi të ndryshoj mendje. Ilir Meta sfidon Shëba Bëje për Sander Leshin në faqen 4 dhe 5. Dyshimet për pasurit të fshehura dhe dosjet e aksidenteve në Bulqiz rrezikojnë Ramadan Trocin në faqen 6 dhe 7. Il Padrino, ceremonie varimit të vlorë që kaloi në heshtje ku morën pjesë 500 persona në faqen 6. Nata e tmerrshme e Sevastis, kur kërkon të trupin e pajet të dëbirit vrarë në hetuesin e Tiranës, jeta tronditës e gruas që i dha shumë Shqipërisë, në faqen 10 dhe 11. 52 grek shpallën në grata për trazirat në Bularat, në faqen 3. Raporti burras shqiptar ndër më të keqtrajtuarit për lejen prindërimit, në faqen 10. Pse Berisha është i dëshpëruari i madhi Bularatit, në faqen 8 nga Mero Baze ky shkrim. Talebanët që po eksportojnë terrorizmin nga Greqia në rajon, në faqen 8 dhe 9 nga Gazmen Kaplani. Funerali i Kaçifas mund të bëhej një kasapan që të vinte flakën Greqisë, Tirana shpëtoi Athinën, në faqen 9 nga Alban Dudushi. Lërzimi ka dhënë fjalën po erdhit, në faqen 9 nga Artura Jazi, ky shkrim përmbyllës i gazetës Tema, eci me të radhës Dita, nga Bedri Islami, hijet ekstremiste. Një analizë mbi vendimin e Shqipërisë për të shpallur të padëshiruar 52 persona dhe si bashkohen ultrasit grek dhe serb kundër shqiptarëve me pretendimet absurde territoriale. Pesë përfaqësuesit e kishës greke që erdhën e shoqëruan Arkmortin e Kaçifas, liturgjia e tyre në gjuhën greke dhe ngjashmëria e tyre me deklaratën e VUK Drashkovicit se Kosova për shqiptarët është gjeografi, kurse për serbët gura e kulturës së tyre, epi dhe feja, alfa dhe omega, ekzistencës së tyre. Çdo të bëhet me deputetet e parlamentit shqiptar nga minoriteti, veçanërisht Dulen dhe Tavën, në faqen 2 dhe 3 gjeni këtë shkrim kryesor. Në Xhmije Hoxhës i ofrohet një vilë në manastir, ekskluzive, pas vendimit për shembjen e banesës të vesë Enver Hoxhës, i vjen një propozim surpriz për të jetuar në një vilë në vendlindje, kush është personi që tregohet i gatshëm për t'i adhuruar në banesën. Shkrimin e gjenin faqen 12. Lufta e parë dhe diplomacia misionare Wilson, nga Fatos Tarifa në faqen 10. Politika t'i apronus dum, ndryshe referendum në faqen 7. Për ardhjen e eshtrave të Mitatit, kush ndëron të radhëtarët, mohon luftëtarët, vargjet nga Arbenduka në faqen 6. Një vizit nga Kongresi i Manastirit në Korçë, në faqen 14. Dy legjenda për Skënderbeun,
Pela me mozin kuriz, nga Majkom Zeqo në faqen 16, e shkrimi për mbyllës, shkresa urdhri leshit, policët, bagdera, shërbim në vend, në vende të padukshme, kontrol lokaleve. Detajet i gjeni në faqen 8, përfundoj me ditën, e cime mapo në formatin weekend, presidenti, asgjën nuk është si më parë, pas paqës së brisht Rama Meta, çështja e general Sander Leshajt, bëhet kauz për të treguar forcën mes dy personazheve që përdorin institucionet që drejtojnë si armë në thonjzën ndaj kundërshtarit. Kryeministri ridërgon në presidencë të njëjtin emër për ministër të brendshëm, Meta tregon kushtetutën. Si do mbyllet dueli i miq-armiqve të hershëm dhe lëvizjet e ndërkombëtarëve për të zgjidhur ngërçin në mungesë të gjykatës kushtetuese, flasin analistët Eni Vasili, Roland Lami dhe Ilir Kalemaj në faqen 2, 3 dhe 5 e gjeni këtë shkrim kryesor të Mapo Weekend për këtë fundjavë. Mapo Letrare, Mimoza Ahmeti, një roman politik në faqen 17. Lista nën grata ngre tensionet mes Tiranës dhe Athinës, Bularati dhe vrasja e Gaçifas vazhdojnë të prodhojnë tension mes Shqipërisë dhe Greqisë. Akti më i fundit ishte shpallja e një liste nën grata nga Shqipëria. Fqinjët reaguan me shpejtësi në faqen 7. Editoriali javës nga Ervisi Ljazaj, Ilir Metës i ri ngushtë posti i presidentit në faqen 2. Protagonist Soreka në kohën e duhur në vendin e duhur në faqen 9. Media Trend në darë ku mblodh byroja politike, shkrim në faqen 10. Ma poroz, Ertila Koka për mua ka rëndësi mirësia. Koment nga Toby Young në mbrojtje të Roger Scruton në faqen 8 dhe shkrimi për mbyllës çfarë do të thoshte Machiavelli për shtetarës shqiptar në Bularat, të plotë e gjeni po në faqen 8, përfundoj me mapën, ecim me të përditshmen Telegraf. Abuzimi me taksën e rrugës Tiran-Durrës, procedurat për ndërtimin me partneritet publik-privat të autostradës Tiran-Durrës, grabitje ndaj taksa paguësve dhe shkatërim për bizneset dhe buxhetin familjar. Sindikatat përgatiten për protesta masive pasi kongjensionet kanë rënuar ekonominë dhe ministrin nuk ka ligj që mbron. Në faqen 12, masakrat greke mbi popullsinë e Çamërisë, flet Agim Koçillari, mirë çështje Çamë nuk do ketë, po me atë shqiptare si do bëhet, si u vranë dhe u shpërngulën nga shovinistët grek, mira shqiptar si pas parimit vdekje dhe dënim, ja faktet të ronditëse. Në faqen 14 dhe 15. Ndalimit të tjera argumente në gazetën Telegraf për sot, presidenti Ilir Meta, amatorët, diletantët dhe të njashmit të lexojnë kushtetutën, interkonektiviteti duhet të rezatoj kudo, në faqen 2. Frank Shkreli, drejtori i VOAS, shtëpia e bardhë shënon për të dytin vit, në ditën kombëtare të viktimave komuniste dhe mohimit të lirisë, në faqen 10. Ministri Damian Gjiknuri, ministri infrastrukturës, firmos kontratën 35.8 milion euro për fillimin e punimeve në bypassin e Vlorës, në faqen 3. Intervist me Gerdi Gjanarin, pse arsyetimi i presidentit për mos dekretimin nuk mund të jetë objekt debati dhe as diskutimi. Kompetencat që Rama i dërgoi Leshit janë në shkelje të ligjit dhe ridërgim i emrit tek presidenti, demonstrim force dhe sulm politik ndaj garantit uritetit të vendit, në faqen 4. Sociale dhe ekonomi, Petrit Braullari, kali Trojës në teatrin kombëtar, mbyllen vendet e punës, biznesi vogël në krizë dhe thellë. Denoncimi, drejtori postës fshef vjedhjen 40 milion shesh, krimet i gjeni në faqen 5, 8 dhe 13. Suplementi mjekësor, aparatura e re që do zbuloj tumorin për 20 minuta, jasit që të soni dhimbjet e reumatizmës dhe migrenës në menopauzë. Kura për anemin, gurët në tëmbë, sklerozën dhe gastritin, faqen 18 dhe 19. Opinion dhe koment nga Arbin Malaj, fqinësia e mirë dhe ekstremistët në faqen 12. Shqiptarët thyen mitin e helenizmit dhe greqizimit falso, që ma lame në faqen 11. Tradhtia e Bularatit nga Adriatik Dosti në faqen 6 kjo shkrim përmbyllës, ndërkohë ecimet përditshmen integrimi. Sot është në pik të vdekur
Vasili, kryeministri, tutori politik i azgjësimit të reformës të drejtësi. Moralisht, të gjithë shqiptarët përjetojnë shembjen përdhe të një dogme, të një mashtrimi demagogjik dhe lindjen e rëmbimit të drejtësisë nga kryeministri. Në faqen 3 gjeni këtë shkrim kryesor. Prononcimi për mediat presidenti të Republikës, dekretimi Lleshit Ilir Meta, amatorët të lexojnë kushtetutën në faqen 5. Vërejtimi i Gallup, 79% e të rinjve duan të largohen nga vendi, shkrimi në faqen 3. Pjesë argumentit, Levi Pojana, koha është tani dhe ne duhet të reagojmë me njëherë. Koment nga Gentian Çala, Rama dhe Kadriu, në faqen 6. Kryetarja Lëriz, Flejta Kërpaçi, mbështetja për të rinjtë duhet bazohet në fakte buxhetore, jo me lafe e propagandë, shkrim në faqen 3. Në argumenti për mbyllës prishjet e banesave, vjen protestat e kunaza e re, banorët blokojnë sërish rrugën, asnjë reagim nga qeveria, shkrimi për mbyllës të faqen 2. Mirë në përcollën pasqyrën e shtypit, në këto 15 minutat para të transmitimit tonë të drejt për drejt, ndërsa temi studi të vijojnë bashkëbisedimin me qytetarët në 04-2344-720 dhe 069-670-24, dy numër të përhershëm tashmë të emisionit me cilët ju mund bëni protagonist të emisionit për shprehur shqetësimet tuaja dhe problemet që keni në përditshmëri në mënyrë që të kontaktoni, të bashkëpunoni me gazetarët tanë që të gjeni zgjidhje të mundshme për këto shqetësime dhe probleme. Presim telefonatën e parë. Alo, mirëmëngjes. Po, përshëndetje. Para këtu, është bërë Bir Selmani nënës këtë qaj më parë, por vetëm nuk do këkide mas të Bularati, sepse dhe ne trekojmë atë indiferentizmin ton që Labria ka djem që t'i postroj ata gregofonët. Por më vjen që ty këtu dhe thot një fjalë të urtë popullit shqiptar që kur zien qënd, uqrit e kanë fest. Do t'i krasoja këta politikanë tonë me qënde ata grekrit si uqër, por do të toshja në sa që të ndryshme lezohet kushtetuta shqiptare që se pranon asë presidenti dhe asë kryeministri. Po këtu zanafilla e kësaj pune është e lashtë. Do kujtoja të thënjën e Sali Berishës që thoshte do t'i vëmë nofkën Ilir Floriri dhe mbas 4 vjetës bëri koalicion dhe e vuri zvëns kryeministës. Do kujtoj sënjën e Edi Ramës për blokun e Ilir Metës që uvran 4 veta dhe në bas 3 vjetës e mori në kra dhe në gjirin e tia. Për Ilir Meta erdi me Partinë Socialiste dhe bëri koalicionin e lënde Sali Berishën të fliste sa të donde në parlament si kure kishte pronën e babajt. Dhe shikoj sot se si hajet kjo politik. Këtu duat të nxjerr një konkluzion unë personalisht. Them që në Shqipëri nuk ka votus, jo se nuk ka politikan. Politikanët janë të shkëlqier. Janë të shkëlqier. Pse? Sepse nuk ka votus. Për deri sa këta bëjnë këto Allish Berishe dhe ne si popull dhe mi votojnë kjo razi për këta, kjo është skandali më i madh dhe nuk na kanë fajin atane. Ne kemi fajin vetë, o zotëri. Ja, ne duhet të bojkotojmë. Ki popull duhet të ngrije, duhet të bojkotoj. Më kupton? Dhe të falenderoj. Shumë falenderit. Gjithë mirat, ditë mbarë, presin telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, i nderuar gazetar. Po. E përshëndetje para folsin, sinqerisht, dhe unë do të shkoj pak më tutje të them se ne jemi një popull që sa më shumë të në rafish, aq më shumë të duam. Kështu që edhe grekrit, pa dje, ata mund të ishin ardhur edhe në Tiranë, dhe nuk do të kishte hyrë një gjemp në këmbë. Me këta lojë politikanë, pseudo politikanë që kemi neve, me këta lojë policie që kemi neve, me zëvëns ministrë të parë të brëndësën të pa emëruar nga kushtetuta, neve mund të shikojmë dhe tragedira më të habitshme dhe më të qudishme se sajo e djeshme. A do më lejo është zotëri të kësejnë 70 vite më mraba. Po ktheu, po jo, mos më bësh 70 vite kohë. Për mbledhen pak sekonda. Grekri shyrën në lartësinë 1300 rëndë në majën e Ivanit. Unë atëherë isha 23 vjeç dhe gazetën Zëri Popullit dhe mbaja në xhep sepse isha i përsekutuar politik dhe nuk kisha as radio, as televizor, as gjë, as shtëpi, as familje.
dhe i shikonja gjendjen e politikës dhe të rendit në Shqipëri si sytë e balës, në përmjet gazetës dhe Ripopullit. Po. Dhe në lartësin 1309 hyri një tuk grekrish ushtarë për të pushtuar teritorin tonë. Mirë po atëhere, koroneli Petrit Dume me 300 ushtarë, trima djenë shqiptarë, i vu grekrit për para si dhe i qojë në kufirin e tyre. Më vonë, heroj popullit Mehmet Qeu në Trebeshin bëri rrugën Këçiu Trebeshin dhe çoi 25 raketa në majë të malit të Trebeshinës dhe i mbuloi ato me mushama. Dhe i thotë ushtarëve, kur unë të kthej dorën, ju do të zbuloni raketat. Në këtë kohë vajte një pikë. Okej, okej. Se kemi shumë kohë për histori, të lutem, ha. Dhe i thotë kush është komandanti? Ai del greku dhe i thotë unë jam. Edhe Mehmet Qeu i thotë unë jam kryeministri i shqiptarëve. Dhe në këtë kohë nga dorën nga raketat dhe ushtarët zbulojnë 25 raketa. Okej, okej. Ja, thot, ku është Shqipëria? E qartë, e qartë, të lutem, përmblidhe pak, në pak sekunda, se s'kemi shumë kohë, të lutem. E lutem edhe një minutë. Jo, një minutë shumë, të lutem. Nëse Greqis nuk i vinë se Tasina 1.000 vjeqare, mua nuk më vinë se Tirana 25 vjeqare. Dhe në këtë kohë, Greket erën dhe vendosën marrëdhënie diplomatike me Shqipërinë, sepse deri atëherë nuk kishte marrëdhënie diplomatike. Kështu që edhe padje, grekët këtë meritonin. Nuk do të lejoheshin të hynin me flamurin grek. Flamuri grek do të shëtërojnë me flamurin kombëtar shqiptar. Mi për ne nuk jemi edhe ta, nuk jemi kombëtar, dhe ne si popull sa më shumë të në rafish, aq më shumë të duha. Edhe ishin ata dikur, ata të viteve 20, ata të viteve 70 ishin kombëtar, thonë ju, ishin adetar. Ishtë larguar. Alo, më dëgjon? O zotëri? Okej, okay, mirë, e ndërpresim, ndërkohë, përderisa nuk po flet. Po të ishin aq adhëtar ata që thonë ju nuk do lirin popullin pa ngrënë. Përshëndetje, telefonata e radhës, alo? Mirëmëngjes. Ju falenderoj ju dhe regjinë që më dhanë fjalën për të punë në stacionin e Rënjës. Ju flas nga Hoti. Po? Jo, sa të flas, lidhje me çështën e dekretimit të Sandrës Lleshit. Ka bukur që ja ka bojnë dhe meta që se ka dekretu fara dhe s'kjo kukën fara për e diramin. Aja është burë shtepi. Aja është një presidentet më të zotë që ka posë që i përjenë demokrati. Dhe meta është burë të më së ka përli dhe nuk s'kjo kukën fara, aja që bëto për të tutën. Letë cilët ka dojnë e dirama, kur s'ka për të dekretu së në letin. Dhe e falendroj shumë. Stacionin ju uve shumë, si jeni stacionin maj forë në Shqipëri, edhe maj vëjgu. Falemdevit. Si në jep një fjallën që të flasim në qytetarën Shqipëri. Dhe për tishtë e lirë meta kryeministre, nuk do brashin të rrisët grek, si maskaj në bulera. Ose tishtë kryeministre Berisha. Sepse kryeministre Berisha i kamën provë të veta në atë katën, ju futën grek në përshkupi dhe përnë qafë rruje dhe bonë kasafonë në kapanurin, a dhe ajë mojë, a këmore dy vishë. Për dhe i telefonunë si du të kënë shumë kujtës ku flasin për i lirmetën, ose për brejishën. E ku mështërë shumë telefonunë si në parë. Flëri, nuk ka qenë kontrol i lartë i shtetit. Ajë telefonunë si fletë, të fletë këtë, nga i shtaj, si më interesën. Qa ka vjerë i lirmetën? I lirmetën është një maj zotin që ka Shqipëria, sot për sot, dhe kryetori opozitë. Përdoj, unë jam një demokrati hasit, jam familu si pari, një orës pari, partijës në mazin ka hasë, dhe du t'i bajthire lëzim bërshë, dhe opozitës bashkume. Kur më zdëzohet për e diramës, sepse ne nako me vete për të votu, për opozitën këse rrëve. Opozita që të në fitume, orë dëzohet e diramë për e zilët bashkjake, ose më shkutët farë në zilë opozita farë, sepse i prapë ka për të vjetë votët në përmës, ma gjushdash, të zimë sejdinit, armana subashit, drita ledit e më shokë, i kanë vjetë votët dhe kanë dërë kërëtër bashkija për të qërë. Ju falenderoj shumë, falenderit. Dhe ju rëj jetë gjatë, gjithë mjë. Gjithë stafit të lëzojt e orë njëllë. Shumë falenderit. Presim telefonatën e radhës, alo për shëndetje. Është larguar. Okej. Okay. Jemi drejt për së drejti, ora 6:54 minuta, do të qëndrojmë pak minuta më shumë se ditët e tjera të javës. Drejt për së drejti, përveç telefonatave ju mund të na shkruani edhe në rrjetet sociale në Facebook në hora juaj mund të lini aty çdo problematik dhe numrin e telefonit do të merrni përgjigje nga gazetarët tan. Kemi telefonat, alo, mirëmëngjes.
Alo, më njëzë o të klotin. Më njëzë ojnë. Jam i qytetarin nga Tiranë, të që se regu të juaj. Faleminderit. Mua do atë shtreve, shtreve të më problemin atë rekrekve që dëmë të qështë që në varimit kostë. Ta që nuk e kuptova, erdhëm për varim, apo erdhëm për të bërë një tim nga ta grekët. Nën të të fuza. Këtë nuk e mora vesh në qeveria greke, asë në qeveria jonë që të thonë, ata e erdhëm për varim. Ta që u kënduan këngë, si ku ishte dasëm, si ku për mërkojsh a i të kujtë. Do si ku për të simonëve. Edhe në grinë probleme këndër Shqipëris, po kumë përim për shtitë në shumë dhe jam shumë e bravë dhe jeti një në sitë që të tare që jetoj nuk e edhe primit të mi kam të këtu edhe në të testu në shtë drejt në ofendoj në edhe ata e kush që dheri a i të thonë që do vim do ju të të një Shqipëris. Si, se nuk e dëgjoj mirë, zoj, nuk e dipse. Si tha të të fundi, se dëgjoba? Mua më ka indignuar shumë ata grek që e erdhen. Po. Nuk e ti erdhen për dasëm, se kënduan aty, apo erdhen për deke, për mos. Këtë të kuptova, edhe nuk më të kuptoj do. Në qartë. Për deke, nuk këndohet. Po më ajtë zi, qahet, edhe heshtje. E rëtika, ku janë një ndinjë arunë, të vi greku, këtu, ose italiani, ku do qovë që italiani se ka përkur, po e supozoj. E të vi të to që unë do ju dje gjishtit tarve, me shtë drejt, shteti shqiptar, kërë ministri jonë, ministri jashtëm, dhe vëndë ministri brëmshëm, nuk ka dhe i areston. E arestuan papin, pëse e liruan, kush e lirovi papin? Kush e lirovi papin? A i këmë vitezat e para, do ju dhe të shqiptarve, me shtë drejt gjen greku dhe me bëm presion mua në shtëpin time, do ju dhe. Të më ka indignuar jashtë mase dhe do më talin nga mandja, nga memoria i një këtë. Në dyta, peti jonë duhet orgjëndisht, orgjëndisht, dhe ti kushtë e kalëruar babin dhe policia e kapë, tu e të gjohat në mejti. E e kalëruar në orën prej të më njëgjë në të babin. Me ishte kushtë e kalëruar dhe sa dhe ka marsh, ajo policin dhe shtë tike, të të njëroj babin. Dhe dali për njësia. Kur që amë ta në ishtin në janë një, në jam sëra ta të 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 në lukë të podrore. Pra ndaj e edhe në këtu dhe në bëmë presion të një të një në vejru. Unë pëjtiri i patisë kamë, orë jetë dishtë të krije, i kërkoj të ministri tonë, e një të jam të në jam të lorë, të arë të në ata, në krau në qamë, në kërkoj në jegjen e trupave të lukë të zhë botrore të qamëri si që kanë dritu, dhe të bëjt problem nërkomtar, nërkomtar, ti kërkoj të drejtat e pot në shqipta në shë drejtë në ata që do një dhe dhe. Ok, shumë falim dhe ju gjithë mirë atëzoj. Mirë, në ndalim një apësi fare shkutër publicitare dhe rikëthemi së lishtë transmitim të drejtë për tëjtë, mos u largonë. Ma më shkëtë në gazeta Dita. Po. A i Arben Duga. Arben Duga kam Duga? Po, ishin shumë, aty, po nëse ke fjallin për atë, ashtu e ka. Po, a i ka. E shkëtë për mitatë frashërin, trastari kombis, aty ka shumë drejt. Me vë trastari kanë qenë të gjithë, tuk e fillu të nga zogu, e dheri të këta të fundit fare, kanë qenë të këta, kanë qenë trastar, trastar me koptin e fjallës, ta silën si pushtuus. Por ata ikën, po si t'ja bëjmë këta sot, po mirë ata. Po pra, deri këta sot, po themu. Kur them këta sot e kam fjallën të jetë politika, në përgjithësi. Deri këtë këtë fundi sot, trafar, janë të lidhër me të hujtë. Jo, unë nuk e kam të pushtetje, kam të politika në përgjithësi. Se trafari vendit nuk mund tjetë vetëm një parti që është pushtetë, mund tjetë i gjithë spektri, ose individ caktuar. Po, ashtu janë gjithë, sepse kanë hy për përfitu. Të gjithë jo, po. Për interesat e veta që nuk bëjnë shesin jo neve, po shesin e non në babë neve. Po, citojnë dhe Biblën. Në të temi diqka që mos gjatëm si para polës të tjerë, po. Në të temi diqka. Tëto 3.000 vjetë të fundit, Shqipëria, përveç 100 vjeqarit fundit, ka qenë gjithë mone përshëtore, duke hëllu qysh, ko dhe lasha, në romakë, të amëse, të thashe, slave, drejë, që e thanë. Mi po këtu, u thejqe e jonë, kam mentalitet pushtusi. Dhe më thëmë, nga që këmi qenë pushtus, kam metë si mentalitet. Këta silën si pushtus. Jo se unë jam në një ditur, kështë disë qërë, një pëtëtari thjesht jam. Po duke parë, duke lezu, duke parë një filë, për një gjo, këta ja kalojnë edhe pushtusit. Sepse nuk kanë parë, janë në një randë.
Kjo mendimi im, I them dhe ti Arben Dukës, ja ti ti shpirtëror, edhe hoqa, ma trafarë sa I nga gjithë thonë, nuk ka, nuk as ka për të pas nejherë, po e ne ka tjetë nuk e në pak. Më falë se vënovë, shumë okay. Falimderit. Gjithë mirat, presim telefonatën e radhës, alo për shëndetje. Mirë, do ndalemi në vetëm pak sekonda, 04-2344-720 dhe 069-670-24, vjen komunikimi drejt për drejt për ditën e sot më ora 7-1 minutë. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Klodi. Mirëmëngjesoj. Jam në fshati Prenis, po? Komuna Barra, mm-hmm. dhe këtu në fshati Prenis ka 2 jarë që esha për shkolla. Po? Dhe erdi... Vendimi nga Ministria e Arsimit, që të apet shkolla, janë tre nxënës. Po? Dhe ka tani do një javë që e të përën shkollën, na I mbyllën. Po pse mbyllën? Po thani që nuk më jaftojnë tre nxënës, të jenë mbi 4 ose 5 nxënës. E si ja boni tani? Ka këtua një mësusë dhe ka një që përmijën të kemi në shpi. Po s'keni në shkollafër aty? Tjetër? Jo, jo. Këtu do një e gjysën të zbëshës në komunën dhe agosht një. Falë, si e ka fshati dhe njërë të lutem? Prenisht. Prenisht? Po. Dhe vajtëm në Ministria Arsimit në Pogradecë. Po? Dhe në thanë që nuk duhet mësus thanë, se nuk I plasoni në zënsi. Po mirë, po në zënsi si t'ja bojnë, tani? Në zënsit në shpi, kemi. Po pra, po. Po po them, kam pyetje për ata që ju kanë thënë që... Unë për vete e kam në shpi, se s'kam njerëz, anë dhe posh nga ta shpije. Mm-hmm. Po mirë, zojnë, nëse doni ndihmën tonë, në lini numër telefonit ju marrin gazetarët pas emisionit. Mirë, ku mund t'a lësë? Po ma thuaj, pa problem, ma thuaj mua tani. Po. 068. Po. Për një sekund të lutem. Mos u vono shumë, s'është të çmuar koha. Jo, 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 tani. 68, 15. Një sekund, po, më dole me pak shifra. 068. 25. 25. Jo, 25, 15. 15. 253. Po. Okej. Okay. Mirëson, shumë faleminderit. Do t'ju kontaktojnë gazetarët dhe flisnim me ta. Faleminderit. Gjithmirat fundjavë të mbarë. Presim telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes, zotëri. Mirëmëngjes, nga Fieri u flas. Po. Nuk kam dashur shumë të përfshihem në këtë çështje politike, sepse kjo emision u funksionon ai gjithë kampanjë, kjo emision është për tjera. E po. Problematika. Po, sot nuk mund të rri pa folur për atë kaosin shtetëror që ndodhi në Bulerat. Shtetëror? Për mua kaos shtetëror, sepse okay. shteti duhet mjetë e masa. Po, e këse janë atë fjeldës të ndodhe kjo në shtetin grek, jo që nesë shkonin do të dje. Dhe së glinde policia dhe nuk glinde jo, do gana greke që mjetë shkonin. Po nuk mendoni se do agravonte më shumë situata, po të kishte marrë masa me forca policie? Jo, situata nuk agravonte fare, sepse të eshin marrë masa për para për razgjësimin e Dulës dhe Tavos që e organizuan këta, dhe Spiroxerës. Dhe në qëpëse do eshin marrë këto masa, dhe ata, si të themu, idiot grekset, nuk është populli grekset, në Greqi, shkojmë, jetojmë dhe na presin ta na thu jemi vlezër, jo jemi, po këta nuk janë as grek, këta mund të jenë dreqër, po popull nuk janë. Pak po e sigurt. Duke përfshirë Dulën dhe Tavon. Dhe hera e parë që unë jam në kundërshtim me media, sepse dhe media nuk duhet të transmetonte kaq shpesh, si mund të them, për mendimin tim duhet të rinde shumë e mjanuar, sepse kjo u transmetua su u vardos në një herotje, jo u vardos një qenë për neve. Po mi, po, e tjilë... Që drejtoj armët dhe po, ne, dhe njëre kam teksuar, nuk është vrarë si grek, kjo është vrarë si terrorist, mund t'ishe Maroken, mund t'ishe... Dakor, po, dhe gjo, roli i
i medias, nuk besoj se ishte i tepruar për mendimin tim, ose ka jo, është misioni. Ishte i tepruar sepse po jo, se publiku do të di se çfarë ndodh në vendin e tij. Si? Duke para revolte gjatë të krijon, nuk duhet transmetuar para ajo revolte tyre. Jo, s'ka lidhje, është e drejta e informimit. Nëse çështje këndvështrimi është, po. E dyta, un jam me atë që shoqata civile kush mund ta marrë përsipër këtë? Duhet mbledhur firma, duhet përjashtuar nga parlamenti dhe dyta deputetët. Dhe në qofë se minoriteti, sepse ati minoriteti nuk ishte në atë, sepse minoriteti nuk është aq. Dhe minoriteti vete kupton që ata janë anti-minoritarë dhe minoriteti vete është në mendoj unë, është në për përjashtimin e tyre. Që që duhet mbledhur firmat se si e ka kushtetuta që këta dy deputet anti-shqiptarë dhe anti-njerëzorë duhet përjashtuar nga parlamenti shqiptarë. Okay. Dhe duhet zëvëcuar me dy minoritarë të ndershëm. Okay. Që vetëm që i shërbej minoritetit. Mm-hmm. E qartë. Po më lijove dhe 5 sekonda duhet të klasë për atër në hasi se e kam dëgjuar dhe njëherë tjetër. Esht, do të ambyllë me këtë fjellë, me këtë frazë, në qofë se e mba në mendë të teatrin e epoka para gjykit, mm-hmm. ku Abdil Frashi ati dëshmintarit dhe pyët sa, thot, dhe i, thot, së po të kuptoj, sa të kam paguar për këtë dëshmintarit? Dhe i pyja Osiani, sa është paguar për... Jo, e ka thënë hapur, do më thënë, unë s'njoh fasjeri nga telefonuesit, edhe po ai ka thënë hapur që është demokrat, dhe themelues Partisë Demokratike, kështu që. Dakor, po. Edhe sikur çdo gjë të bëhet mirë, ata që janë që militojnë në partitë të caktuara, ashtu si kundër janë edhe ata që edhe sikur çdo gjë të bëhet keq, të majtët do thonë që është shumë mirë. Kjo është. E kupton? E, mendimi i gjithsesilit që si ka domos. Po, nuk duhet të jetë aq sepse nuk i shërbejn poplit këta militantore, i dashu Klodi. Mm-hmm. Poplit i shërbejn ajo që the ti, që kjo politik do spastruar shumë shpejt, do eliminuar si politik, jo fizikisht, po pa tjetër që jo fizikisht. Po do eliminuar sistematikisht, duhet vi një politik që i shërbejn këti poplit, mm-hmm. sepse 90% e poplit nuk e do këtë politik, asë majt, asë djatë. Në kuptoj. Po 10% janë si këta nga, si shpolje nga hasi që janë kokat në zeta, dhe qo që duket, Berisha apo Rama apo nuk kemi interes më për Berishën, për Ramën, ne kemi interes për mirëqenien e popullit. Po shumë drejt. Se po na i po i rrisin fëmijët dhe po më kërkon çuni thotë çom jashtë shtetit thotë të futem kolegj. Dhe s'di si të bëj, ta çoja ta mbaj këtu. Ai qartë, e kuptova. Kjo është ajo si kem dyr që këta bëjnë. Ai qartë. Okej. Okay. Shumë faleminderit. Falenderoj shumë dhe më fal për kohën që të hengra. Okej. Okay. Faleminderit. Ditë të mbarë dhe javë të mbarë po ashtu presim telefonatën e radhës. Alo, mirëmëngjes. Përshëndetje. Do flasë tamam si shqiptar, jo si ki parafol, si do fol si shqiptar tamam. Jo shqiptar ishte edhe ky, të lutem, mos i ofendo telefonuesit. A si unë jam meritor. Okej, okay, shumë mirë, i nderuar je. Dhe në kone Ali Pak të Benenc, këtë oficerat i ka pas meritor dhe shak jo janin, po shak në patra e kanë pa të bu grekun dhe do të thënë e nuk kishte nuk guxhiki greku as greku as serbi. Mm-hmm. Dhe do të thën Kosovu vend në vend, mirëdita modhe se na ndohen për hoxha, po se nuk pa mirëdit nuk do të ketë kur Evropë. Se na mirëditor kena mërët dirën e prezencë. Na kena mërët ngritin e flamurit në blonë, se këta e në frikacok të që flasin. E në frikacok se këta 97 kanë shu flamurit në grekë. E kanë shu dirin në shkumin. Dhe na se kena shu kur. Dhe me nërhojshë me ullin e mjedis në gjahvetën e ka ullin mjeditën. Në 24 a shu Shqipnia. Kurse mjedita ashtë pushtue në 1960. Dhe atë here, mjedita nuk kena nru fe. Së ka pushtu kur Turku. Së ka pushtu kur Serbi. Së ka pushtu kur Greku. Najna krenar, po na uli krenarin e në vërhoxha. Na uli krenarin traktori i komit shqiptar e në vërhoxha. Dhe këta janë kishtë e në vërhoxh gjithta që nuk e përmenin mirëditën, se pa mirëditë s'ke pas gjuhë shqipe. Pa mirëditë nuk e pas pavarësi. Pa mirëditë nuk e pas Shqipni. Pa mirëditë nuk e pas katolik. Se Shqipnia ka qenë katolik komplet, i ortodoks, jo musliman. Nëse kena nërru fejnë 500 vjetë me Turkun, nëse kena nërru e nërhojshë në nërësen,
Në rrugën e ndryshme diktaturë. Po se kuptoj, domethënë kush e ka shar apo ofenduar mirëditën që thoni pse nuk e përmendin? Se ka përmend kush më, se ka përmend kush më, se ka shoh. Po në ç'kuptim, cili nga kush e prisni ju për shembull? Si? Nga kush e prisni që ta përmend? Po nga historian, nga Arben Duka që thotë për ndryshën, a kupton Arben Duka për këta opinionista, nga historian, nuk hapin historinë mirëditës, nuk hapin shkolla por që hap në rrosht mirëditës. Konviktë Roshit, nuk, ku do dhe më than, ashtë gjumë para 24-shit, ashtë gjumë a mjeditorve. Mjeditorët kanë u veç ku do, General Gjini ka qenë nga generalet që e ka këku Stalini për zrenës ministrë. Edhe Sander Leshi së fundmi. Si? Edhe Sander Leshi së fundmi. Dhe ma Sander Leshi, në leke ashtë të spionit së këmë i qëtetit. Si jo, ashtë mjeditora imo, si ishani këshu. Dhe i shumë nga hita aksion. Po jo, pa jo, s'ka një. Shifti të bërtjet, do kupte një gjonat dhe... Po dhe gjo, do më thënë ti kërkon që të tjerët që nuk e njoj mirëditën, të flasim i për mirëditën, ndërkoj që ti për një mirëditor nuk fletë mirë, e kupta? Po sa mirëditor, ajmo nuk e mirëditor, sa sekretari... Po të shlidhje ka sekretari, po mirë, ashtu kemi pasur edhe të tjerën e që kanë qërë me Verozën dhe kanë drejtuar vendin. Mirëditor ashtë ose një minutë vetë. Si do që tjetë. Një dita shëtë në Shkodër, një dita në Lesh, një dita shëtë në Gurbin, një dita shëtë në Kuks, një dita shumë e mollë. Në gandohëm 6-7 rrëse, o guptën 56-ën. Unë e kam vendinjen në Puk, kur se gjyshë jemë, e baba jemë e kam vendinjen mirë ditë. I shiko shpëndome në kanë bo. Takor, më kjo është qështje tjetër. Në i shpëndome në kanë bo në Mërhojshën, në gandohën Mërhojshën 56-ën. Dhe, Sander Leshi me qenë burë, fëll një fjallë për mjë ditën. Nëse kam njështu të fëll në e fjallë për... Po ku, e nuk është politikan që të të flasë për mjë ditën? Në, i general, Po pra, po generalë si, ku ke parë në i general tjetër nga zonat e tjera të Shqipëri si të flasë për vëndin e të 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 lutëm, ose nga tronë një gjëra. I general Gjini, që në bësh një fjallë për me fëllaj, dhe na e përkrahim atë Sander Leshin. Oke, oke. Po mirë, oke. Mirë, ju falenderoj shumë, ju uroj një fundjavë të mbarë. Presim telefonatën e radhës. Alo, mirëmëngjes. Shëndetje. Jam ai i përditshëm, po nuk ri pa folur. Hmm. Edhe të treshim, unë fillova biznesin dhe në kohë takova një grek. Edhe më thotë, o, petë duke pitë kafe, thotë, përbërë e gjepi, thotë, ti birë që ke njëshë biznesin, thotë, po njëri u pasurohet me mëndë, jo me kazma. Dakor ti dhash. Po ju shqiptarë keni një çudi e madhe thot. Gomarin ne gomarin e bën hero, jo, heroin e bën gomar. Nuk e vërsoni i vënë thot, edhe bën ta polemika, ti ja që ndodhi në ajo në Bulora. Është të merë më buri dhe jëtë, të ashti, të tërë ka fordu e të tërë shlasit. Duhet të heqet ligji luftës, se për shembu si kurat tja aksidentalisht që ndodhe një qka, a i do kishtë arën të gjokasë me topa e me të roze raketa, se i e kishtë ligji luftës. Edhe a ju, bushati, mos i vërkoj duart ati ministrët jashëm karat e rega brapa e vëbë qëndin, si kurat ishë për tim tani Shqipërisë. Greku është grek dhe gjithmonë në ka luftuar. Pra ndaj, qdo një, dale vekë se ka e ndekë. Që në kufit duhet që bërë për ndalim këto. Leri për allë me mbre që të regodin dhe për media për mua ka qenë në nësine duhu, ka ndikur herë basere me gjak këto si, nuk i qasit. Edhe për mua e kryetari bashkisa të tje që ka përndar ke drekët të meret mas dhe një shkarkim se atje u vra një kriminet. Dhe ministri jashtë më grekë për bërqefa e në kush ishte, thot që shqiptarit e vratë shqiptarat. A ju varosan ty, dhe të varos atëherë një krimen. Po si kur nëse vrarë një policë, e dy policë, që ako do kështë do të në shumë këtëti. Pra daj, nuk unë, vejthirje kërë ministrit, mos vejtë da të daj ato tesat e Parti Socialiste, sa ju nuk është Parti Socialiste, sa ju se di e kujta eshte, kur ajo, si thonë, po ajo kryje dhe kryje, nuk për të themë të fjarë, se ishtë nuk këllëve të predukate, pa dajtë të vetë mbledhje u gjendë e këshirit të sigurimit që këta po flenjë gjumë, të marë masa që po ndonë të Shqipëri, këllë të rrimë e dosën, ose për mua, jam një moshë të rritë në kurdanë direkt, Shqipërinë e ka varrosë në Ramisalia që sonë dhe jënë Latusin. Jënë Latusin
ka e propagandë greke, nuk ka se si t'i ndoj shqiptarët, i dhame në shqiptin shqiptarët. A ju, greku e ka, Shqiprin e ka varfëruar, duke cilë atë të televizorët, telekomin, jo telefon, Amazon, Vodafonin, me dhe pangat e Shqipërisë. Pra neve e kemi ndihmuar, edhe ata të shqiptarët që në tje, një minutë, kjo është kryesorja, ajo se të qenë që shanë që në tje, kemi rritu marikene se punojnë në fundë të zezë, edhe fatkesi e marë, që të gjithë shqiptarët atje i kanë emër ortodoksë. Që më bërë? Një denë e mirë, e ratës e mirë, do që malin në kryese e hajë këtë gjithë. Normal, okej, gjithë mirat. Faleminderit për telefonatën, presim të radhës. Alo, mirë mëngjes. Alo? Alo, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, zotëri. Nga vlora telefonoj. Po. Sa për punën e bularatit. Unë kanë qënë nga mizamet e pa që vatë në Greqi. Dhe, sa brata, presu ligan, ata maskarin që e në aty bularat, nuk përfesojnë popullin grek, sepse Greqia është 15 miliona vash a vash. Pa në, kur vatë në Greqi, qëllimisht, popullin grek në priti, në respektoj, punuam bashkë me ta, në futëm familje, në shtëpi. Kësa gjera dhe duhet të vini edhe koshem, këllë i thëmë. Po pa tjetër? Edhe në Shqipëri ka fenomenet të tila. Ne si Shqipëta mos arru në të shtasë, që vërëm një tjetën apo jo. Abo ka boj? Po po. Tani, për ata, pes maskarenjë, unë jam shumë një njërë, kur pashar flamurë që shpalosej në forum dhe t'il, edhe ato parullë, atë e shqiptare, sigur t'isha atje, në dhajë në njëri në dëmë gurisën. Në ato shprejën ato. Po mos të bëjë kash bujë gjërat. Shtetja atje ishte. E nuk ishte pun t'i fëse civila, t'i fëse më një forum, politët. E të rinjë të bëni gafë atje në ato strata ku mu të rinjë. Së të veni më shëvë. Në këmë ishte shteti. Në kërë të tërmësh. Mos bëj kaj servilizm, kaj që i grekut. Qeveria. Kjo është faj qeveris. Populli ka të drejt, është indinjuar. Si ashtu edhe unë. Gjitha ato... Jo, ndo, indinjata është të përgjithshme, po kam përshtypjen që ishte lëvizje e zgjuar, mos prania e forcave të policistë, paktën në këndvështrimin tim, sepse ishte ceremoni mortore, nuk ishte miting kështu spontan që lindi nga zi, ishte ceremoni mortore dhe do ishte turpi mbi ne pastaj që bëm aktet të tila. Ceremoni mortore, në kemi tradit, kemi zakor, nuk kemi maskarenj. Po pra, po. Ceremoni mortore, a ishte një djali ri, ka nësi në qa forme në zi që po vra, njëri u respektohet. Edhe hasme i themi ne respektojët ditën e ceremonisë. O pa tjetër. Nuk postojnë që policia të futej në ceremoni mortore dhe të bënte dhune arrestime e gjëra. Me i thë atë. Jo i gjithë popullin grek është aji. Se profesionat e popullin grek. E qartë normal. Po ka me atur në Greqi për vite. Edhe djelin e masa atje e unë lidhë në Greqi. Sa përpunin e emrave që i ndërëm i bëm, nuk e kështë shumë fajnë Greqia apo Greket. Këta vore periotës, këta na e kam brëzëzë në atjene. Ne si Shqiptarë. Ne kuptoj. Dekord? Okej. Me ekstremist. Edhe më rasist kanë qenë vore periotët e Shqipërisë. Se sa Greket. Unë ka që kisha... Shumë falem dhe për telefonatën? Një vëndarë të mbarë dhe për ju. Presin telefonatën e radhës, alo. Mirëmëngjes. Isha presidenti i Republikës. Ky president është presidenti më i mirë që ka ardhur në gjithë kohët që ka pasur Shqipëria. Nëse ju do thoni pse, sepse është vendimarës, është i saktë, është shumë i mirë për popullin. Sa ndëmë e shi ka qenë një general.
mushtrie. Dhe gjeneral mushtrie, në kohën që kam 2 vjetë që a shashi ka lullizuar Shqipëri. Dhe asë njëherë se kemi miqëuar. Ky kryeministër, si mund të besojmë këtij kryeministri që del dhe thotë s'ka hashash në Shqipëri, s'ka drogë në Shqipëri. Tolerat të droga në Italia, Gjermania, Franca, Shqipëria, Greqia, skafet, trallet, gjithçka. Kush është ai person që i beson këtij kryeministri? Kush është? Mm-hmm. Nëse ne do të vendosim që të vazhdojmë kështu, Shqipëria ka ikur. Ka ikur dhe mos e më keq. Mm-hmm. E dyta. Po? Dhe e para. Gregët vinë 2.000 veta me 2.000 flamuj. Thatë ka bë policia shtetit, ka bë punën. Si ka mundësi ke polici shtetit pas ka bë punën ku i le me 2.000 flamuj? Si mund shti leja ta me 2.000 flamuj me shku në i varrim ceremonial? A mund ta ka bë kontrolët? Qëfar ka bë kontrolët? Me 2.000 bluzë anti-shqiptare, me 2.000 flamuj anti-shqiptare, varrim. Varrim shkuat pa flamuj. Dhe gjithë kemi pas... Fatin e keq, që kemi shkuar në Ivarim, s'kemi pa flamuj. Nga vje Gregu nga bëhat i parë shpi. A munën këta njerëz me u theqë shpinë e vetë? A munën këta njerëz me u theqë shtetin e vetë? A munën këta njerëz me drejtu këtë vend? Turp, është turpi më i madh që ne ekzistojmë. Ne si themi vetës, as shtet, as njerëz, as flamur, as një lojoje. Të ullë flamur i shqiptar dhe të nëjës flamur i grek, sepse këta Gregu ndun, sepse këta Gregu njofin. Sepse këta Gregu i orno, mos hyshin bashkinë Europian, kur mos hynë, mos s'na prena beja, kur mos s'na prenoj. Enver Hoxha ishte burë dhe ajdo vdes burë. Do thushte pse, po ku kishte Greg që të afrod në kofirin shqiptar. As Greg, as Amerikan, as Italian, as Gjerman. Kur si këta la pera, këta i len me na ardhë, me na pushtru, na fetreshin e ardhë na pushtru, në hyren. Fjala Gregu, fjala Turkut, se për këta kryeministra, për këta njerëz, për këta nuk e di. Ju falenderoj shumë. Faleminderit edhe ju, gjithë mirat. Presim telefonatën e radhës. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje zonjë. Klas nga Fieri. Po. Jam ajo zonja që bëra atë denancimin direkt për sigurimet shoqërore. Dhe në atë ditë që kam bërë denoncimin, kam marrë një shkresë në Institut të Sigurimeve Shoqërore. Mhm. Ankimimin që ka bërë babai nga zonja Balica Rakipi, thotë kjo. Mhm. Drejtori i përgjithshëm. Si ka mundësi që ky babai im 2 vjet i mori këto pagesat që i takonin? Dhe 3 vjet iku në Amerikë ja ndërprend. Dhe tash i thon që duhet i drejtojë gjyqit. Përse duhet i drejtojë gjyqit ky përparat e tia? Mm-hmm. Më kupton? Po. Dhe këta zotrinët, ku i kanë ato pagesa që bëjnë ta pensionistët? Pse mos t'ja japin ta me më, po se është pensionistët ajde t'i marin për vete? Ku që i ka bërë ato aligjërishe leti mbaj? Mm-hmm. Ati i takojnë leti a japi. E qartë. Më kupton? Po. Se kështu thot kjo Miranda Gogji. Kryetarja ta Fatime Mehmeti thot kjo Flutra Ashara, Donika Vata, Edlira Kreskas. Kjo thot që duhet i drejtoj gjukatës. Përse duhet i drejtoj gjukatës? A ka guam ti sigurime shoqërore? Ja, kuptoj, po. Ata i kanë majtë drejtën e pagesës. 2 vjetë ja kanë vend dhe 3 vjetë nuk ja kanë vend. Mm-hmm. Edhe një tjetër të lutem mos marrë të prej. Para cakoj kemi bërë një denancim për një antenë me Maliaj. Mm-hmm. Dhe ju si staf në tha që të bëhet balafaqim me topografët e Tiranës. Mm-hmm. Sa vite do kalojnë ato a i balafaqimi me topografët e... Po nëse nuk keni mundësi na dërgoni një përgjigje të paktën, na thoni që nuk. Kujt po i kërkon llogari, domethënë, se unë s'të kam premtuar gjë. Po mos gaboj, ka qenë Patrici. Po edhe?
Un ti po më thua mua, më thua sa vite duhet të kalojnë. Po çfarë kupton them si staf? Po jo se po më thua mua sikur sa vite të kalojnë, domethënë duke bërë ironi kot, sikur e kam unë dorë. Jo ironi, jo se. Po po se di fare se çfarë antenor. Po jo dëgjoj, e di ku e kam shumë problemi, nuk e kam te ju, as te vetja, po e kam tek perceptimin që krijohet në publik. Se s'mund të thoni sa vite do kalojnë që kështu të bëhet ballafaqimi. Ju se keni thënë ndonjëherë këtë problem, unë nuk e di për shembull. Po, ta thashe një më përpara. Jo, jo, nuk e dhe, unë nuk e kam... Me gjitha të, ajo është antena është në trollin e babaj tim, po. Edhe ti majin zotrin me pozita ati e lekë dhe shturpi botës. Unë nuk e di fare këtë qështje, zonjë. Me certifikat me të tëra. E di shumë mirë, zonjë Alket. Po, fol me zonjë Alket, atë lutë. Gazetaria. Oke, okay, falem deri. Gjithë mirët, presin telefonatën e radhës, alo për shëndetje. Shlarguar. Ok, dy numrat e telefonit keni të avishuar në anën djathë të ekranit uaj 04-234-720 dhe 069-670-24 ime dhe në rjetet sociale, ora 7:26 minuta, presim telefonatën e radhës, alo për shëndetje. Alo? Për shëndetje. Mirë më gjezoj, mirë se erdhët. Më gjezoj. Po, ulleni pak zërën e televizorit, ju lutem. Po. Isha, me gjithë respektin që kam për televizorin të po, kemi vetëm një minutë kohë, zonjë, të lutem, po. Po. Një gazetari shkëlqyer. Faleminderit. E keqja e shqiptarëve është që nuk duam të jem punëtor. Flas pikërisht për rastin fjalë mirëditorët. Për mua janë njerëzit më punëtor që ekzistojnë, më shkolluar. Mendimi im personal kë. Patjetër. Falësh mirë. Gjithë mirë edhe ju. Ndërkohë ne do të kalojmë një hapësirë fare të shkurtër publicitare, kthehemi sërish, vazhdon bashkëbisedimi me qytetarët, mos largoni. Mirë, kthehemi në studio, jemi drejt për së drejti, ora 7:29 minuta. Presim telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes, zotë Klodi. Mirëmëngjes, zotëri. Ja kalon mirë. Mirë, mirë. Jemi nga njësi administrative lënie Dramshit. Po. Do të them se në fshatin tonë nuk ka doktor. Si e ka fshati dhe një të lutem? Lenie. Lenie? Po. Po? Unë duaj që të shikohet dhe nga një ndonjë nga zëntar, sepse njëzit këtu... Po pëse, nuk ka pasur gjithmonë doktor, apo? Ne në kone e partijës punës keni pasë dy doktor. Po lema partijë punës, po tani, a ka nuk ka pasur, apo ka dhe i kën largohet, për çfarë arsyesh? Zotri, më dëgjon apo jo të lutem? Dhe më në basë këtë pasë doktor. Po pra, sa vite ka që nuk ka doktor? Doktor ka, këtu nuk e di është ato një, po vinë një në javë, ose një në dy javë. Ne nuk smurej një në javë, ose një në dy javë. Jo, nuk smurej një në dy javë, nuk smurej me kalendar. Dhe gjo, nuk smurej me kalendar, do t'ishte më e sakë. Por, po pse kjo, pse vjen një herë në javë, dy herë në javë, dhe më thënë, qëfar nuk funksionon? Po, të dime, rogën e mërtamon, doktori, këtu. Po ka poliklinik. Dhe? Poliklinik, ka aty? Po, ka poliklinik, është mrekull, të ajo gjitha e me poliklinik e ka vend për fjetje doktori, aty se ka pas doktorin për para finte, aty zdo problem, zdo rastër, gjendë kishim natën për gjithë. Po mirë, pa tjetër që e shojnë, po si mund të gjemë në aty, do në alini numër kontakti juve? Dhe? Do në alini numër telefoni ju, si mund të gjemë në aty? Si të gjemë, gjendët kollaj, nësi administrative le një e gramësit. Po mirë. E kemi shumë problem të doktor. Po mirë, po do në alini numër telefoni? Do? Do në alini numër të uajt kontaktit, flasin gazetarët me ju. E do, no. Po, më thuaj, zero? Një sekund. Nuk e mbaj me një numër e telefoni në falë. Po ku e keni shprehur si shqetësim të, e keni ngritur si shqetësim të problematikë? Po? E keni ngritur si shqetësim të problematikë, ndërkohë shikoni numri. Se po një, në çdo kohë e keni ngritur. E një të gjë ka mbi 50 vjetë. Ne kuptoj. Që se në ndimoni. Po, e gjetët numri? Po, një. Jo, nuk e mbaj një numri. Oke, mirë. Gjithë mirë, faleminderit shumë për shqetësimin që bëtë publik, presim ndërkohë telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, mëngjes. Mëngjes. Respekt për misionin tuaj. Faleminderit. Mos ka nga ty dhe dy të konstatuar që fillon të mbajnë leksionet e Enver Hoxhës. Bom me leksionet e Enver Hoxhës tani. Bom kemi hedhë valën gojtë ujkut. Ne bigjasin shqiptarë janë në Greqi, me fpi e punojnë atje. Edhe në Italië, edhe në kontinentin më të lartë duham, edhe në Kinë. Po të ishim ashtë të zotë ne. Ne jemi
10 gjebosët i një realist e bisen për pjetë, po të ishim asë të zotë ne, e po bëmë sot të fortin, e kom pa dyfim me gjithë ndërgjegjen, e ndërtojmë këtu Shqipëri, të punojmë këtu, të kërën kushe të punojmë këtu, mos dalim jashtë, mos punojmë anë, vë të hishmi ma të fortin, punojmë këtu, të ndërtojmë këtu, që shkimi të zotë ne që të punojmë këtu në Shqipëri, me në Shqipëri, të kërën gjitha kushtet, por ne, nuk duhet të kërëm problemet, nuk duhet të përgjën fëqisinë e mi se bon ma 50 vjetë. Një shprejnjë populore në zonat tonë, zotë i Klodi, thot, pëtitoj, qka ka san, halla drane, mos e gusë greshin me krane, se e gjenë të zezën tane. Nuk duhet t'imi aq naivne, nuk t'imi aq arrogant, po përdojrë dhe këtë, aq arrogant. E para, me dyta, në lidhje me bularat, fshatin në Gjirokastër dhe bularatës i e kaj, për mua, se gjithë lidhja këtu del, nuk duhet të marrë të saj askon, por për mua e thjesht se ka humbur një jetë njeriu, se një jetë njeriu është një kapital shumë i çmuar. Pra, a ka në thjesht një ceremoni varrimi i iku ajo. Jo të fillon të agravën ti agravën problem në atë mënyrë sa, po pse, luftë do ku duam ne, se luftë do bëm ne. Po në si jemi sillë në Greqi, apo që i thani, që asilë kemi pas në si shqiptarë, mos futa ma thellë ma, në histori. Tani përse për këtë edhe fundit, e presidentë të Republikës, unë jo se kam simpati për ata, nuk diskutohet sepse nga e majtë e kërë dhaj, po një e majtë, ki dolin nga një e majtë katarësi, si filoqinë fatosana, dhe disi me evropianet jo, me deputetet të iri e meta. Në mjë po si president të Republike, unë i besirja ati, se diri tani mirë është si pasmeje, unë i besirja ati që të fizu të gjitha apsirat e që lirë kusë të kusa, edhe dhe në zgjedhë të parakoshme. Me këpto dhe zotë i lodi. Pa, dhe gjova. Shdo apsirë që lirë kusë të kusa, me në ligjë, duhe më pro ligjë gjithmonë, shdo apsirë që lirë kusë të kusa, të fizuja ata, nëse në president në të vërtet i këti populli shqiptar, edhe ta që i venit dretë të zgjedhjeve të parakofën, me që ndim që ta fikon ku jemi dhe njëherë, zotë i Klodi. Përëndaj për konë që mëzatë. Falim dhe i gjithë mirat. Presim telefonatë e rapës, halo, përshëndetje. Halo, mi më gjithë, përshëndetje. Po, mi më gjithëzojnë. Përshëndetje nga Tirana. Po. Desha, sërë një paraforës e para dhe ditë është të bërë një pyqë për amnistinë slitet, po interesohë një akras ka. Valet se për qëfar është dënuar personin fjallë, për qëfar është dënuar? Nuk do të arrasë unë, po... Po dakor, po si duke këthej përgjigje, pra sepse janë disa vepra që Presidenti Republikës ka thënë që nuk do ketë absolutisht falje, për shembull dhuna në familje, dhuna ndaj grave, dhuna ndaj vajzave. Janë disa vepra penale që nuk do ketë amnisti për pos pak muajve apo ditve që i kanë mbetur të dënuarit. Pra ndaj po them që nëse s'doni ta thoni, oke, nuk ka problem. A ka që ata të thëmë apare ndjekin A do bëhët amnisti për disa gjonë? Po pra po, janë disa vepra penale për cilat janë dënuar të burgosurit që nuk do përfitojnë. Disa të tjerë do përfitojnë, disa jo. Pra ndaj po themë, se nuk e di se për qëfar është dënuar. Mi kërë do të ke. Personi juaj. Jo, nuk e di. Duhet të di veprën penale që t'ju theme, e kupton? Po më nëse në zë të bëjë këshu publikon, po të jetë të lëjnë me telefonin dhe të klasim më do. Okej, është zgjedhja juaj. Falenderoj shumë për telefonatën, presim të radhës, alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotë Klodi. Mirëmëngjes, zotëri. Pensionisht jam, 75 vjeçar. Që ke rriti? Po, them se i rriam, 75 vjetës që nga si gjonë. Them që të shkojve janë 75 tjera. Ta uroj. Qofë sa ma shumë Shqiprinë, a do heqi për parat, po do fundosët, do graposët. Po, një parat dhe grapo. Graposëm edhe unë me gjithë Shqiptarë. Më në shkash që duhet falendërojë presidentin. Se mo? Që nuk e miratoj atë zërin e ti leshin, zëri, mrapa krasë, është leshin, ja? Që zotë kryeministër deklarojnë parlament, nuk e di kanë vumen ata parlamentarë, se shenë parlamentarë këta e ndërra, nuk e në rupë. A i deklaroj që i kam kërku presidentit miratimin e një ministri. Kujtë ministri, më zëtëri, si do të firmosi, do të vullosi a i president ty që të vesh ministrin ti, një minister që do ti.
Po, më fal, një pyetje. Cili kryeministër ka vënë ministrat që do presidenti dhe jo ata që do vetë? Mos flasim tani kot, të lutem. Më vjen keq që ta them këtë fjalë. Nuk flasim kot. Po dëgjoj pra, po ministrat në Republikë Parlamentare vendosen nga kryeministri, ashtu siç ka bërë Berisha, ashtu siç ka bërë Fatos Nano, Ilir Meta, tjetri Pandeli Majko. E kupton? Po ku qëndron pastaj drejta e votës që ka marrë në popull? Nuk kam asnjë kundërshtim me. Po se këtë the, këtë vendosi ministrin që do ti, po këpra, ministrin që dua unë. Po jo mërti ministrin që do ti, po bjeri emën e ti ministri që ta firmosh, ta vulosh unë emnin. Po ja çoj pra Sander Leshin. Jo, më nuk e kishte. Sa ka deklaruar në televizion, më në parlament. Unë e kam gjuve me mendjen më të madhe. Si kam kërku, thëm presidentit, miratimin e një ministri. Po pa emër, kush është ky ministër? Po jo, po më tani mos. Po vjen keq. Pa i pra ishte, po jo pra jo tani, të lutem. Mirë, mirë. Intervistat dhe shikohet këto intervistat, shikohet. Po çfarë intervistë them, një ministri, ajo është në kuptimin, në konotacion të përgjithshëm, nuk është se i tha për një ministër dhe s'ka emër, se si do i thotë. E di Roma thotë kshure, Lal Kros veç gruj vet volos. Ai do me prokohen në vehuç, por nuk mund. Jo, nuk ka lidhje, po dëgjoj, a bjem dakord që ministrat emërohen nga kryeministri, domethënë vendosen nga kryeministri. Po, shumë mirë, dakord. Po emni, kush është këtë këtë? Po Sander Leshi pra ishte tani, kush është tani? Po si, po më vjen keq të shih, po ti edhe una, Sander Leshi. Pa i deklaroj që jo, i kam kërku ministrë, po si kam kërku Sander Leshin? I kam kërku dhe të miratoj një ministër. Me intervistë të... Po si, edhe ta zjedh Ilir Meta ministrin? Po, nuk e dihet. Po jo, të lutem tani mos. U flasë për opinionin publik se qarë bëjnë me këtë popël, si talë me këtë popël. E dyta, deshe të them ati nga Mirdita, që jem 75 vjetë që në di mirë, i njof mirë zonën në Mirdit. Në Mirdit, ta gjoja i zëtërije, se duhet tjetë të ngju programi, që se gjoja u për ditë, që të ditë mjeshtë. Mirdita, po të shkoj që me kërku një vajzë për gru, po më shkoj që të jep të i dytërimaj, o të vjedhësh dashin e kopesh filonit, ose të qapin e kopesh filonit, kur të mbish dashin ose të qapin, e ketë morë me gocën të i për gru. Dhe me thonë, do t'isha hajdo. E së se janë gjëra që... Kështu që edhe prokurorja për gjithësme, edhe kryministi që do me morë, që fikë të radartën e hikshin skafët në për Itali, pa problem fare me hashash, që i fikë të kërë radartë, nuk i fikë zhona, e në ti. A, të se di, unë, këtë se them do, smarë guzimi. Për shqiptiti, për e ti imne si popëllë, shofim ne, nuk kena budaloj. Po, pra, po. Dhe gjera dhe, ju falim dhe. Shumë falim dhe, gjithë mirët, presim telefonat e radhës, alo, përshëndetje. Alo? Alo, mirë mëgjes? Oke, mirë. 04-244-7120 është nëmër fikë dhe celular 069-670-24, ora 7:40 minuta, kemi edhe shumë minuta në dispozicion për të komunikuar me qytetarët në këtë hapësirë të drejtë për drejtë televizive. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Po ti Klodi? Po. Shumë po komentohet ajo që ndodhi në Bularas. E po. Tani unë doja të thoja kaq. Po. Ata nuk ishin popull grek. Normale. Ata ishin një grup ekstremistësh. Po si gazetar, u do të bëj një pyetje. Po. A kishte hija i flamur në tokë shqiptare? A la hije, a nuk la hije. Po normal që nuk la hije, se s'ka si të lër hije në tokë shqiptare. Shqiptare le vetëm flamuri kuqë të do të klori. Mhm. Do të kuptojnë të gjithë shqiptarët. Në qartë që. Mira shqiptarë janë në Greqi, po jetojnë. Dhe ka shumë nga ata që ka respekt për grekët dhe grekët për shqiptarët. Mhm, pa tjetër. Po ma më vjen keq se ati nishin dy deputet. Ishte dhe një euro deputete. E tha do të angre problemi në Parlamentin Evropian. Po, shdo mrejt në asë. Shdo të shkojnë ajo në Parlamentin Evropian. Shdo mrejt. A kupton ajo që ajo në ziti u rejt e midis dy vendeve. Ajo euro deputetja që asil nuk e ka sënë nga vërë, kam gjuar emisioni. Ajo në ziti u rejt e si euro deputete. Bashkë me dy deputetë shqiptarë. Ju është të vinë dhe një euro deputetë dhe sa të thoshtë që të sot para popullit dhe angre bashkë në Parlamentin Evropian. Shdo në rejnë? Të vrasin popujt? Po, do ishte me mira që mos ishte vralë dhe pikte, matan, dhe dhe rinë dhe matan. Ta mbanin grekët. Po, me që ata, jo që ndodhi, gabime bëhen. Por jo të trashin gabime në deputetës shqiptarë dhe europarlamentarja. Të vinë të nëzisin në rejtje me dysë dy popujve. Kur janë Dy popu i fqin, kërkojnë të venë në bashkinë Europian, ajo vjenë dhe ngretë të vendin
Se është një krim, po jo më në zotit Lodi, se është krim. Normal. Duhet të shkojmë në parlamentin në Bashkimin Evropian. Dhe parlamenti Evropian nuk duhet të pranoj atë, po ta duhet të largojnë nga parlamenti Evropian, se ajo nëziti u rej tje. Faleminderit. Shumë faleminderit dhe ju zotri për telefonatën. Ju uroj një fund javë të mbarë, presim të radhës, alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zonj. Përshëndetje. Po. Nuk e di e kuptojmë apo nuk e kuptojmë ne populli i shkret që nuk kemi shtet, nuk kemi qeveri, ka rënë qeveria, kur nuk punojnë, nuk funksionojnë organet ligjzbatuese, ligjvendëse, dhe në parlament janë kriminel, deputet të cilët janë të inkriminum. Cilët janë ata, keni emre ju zonjë? Ju i keni parë ku po dënojnë çdo ditë, Jo, po them për deputetët në parlament. Ka, deputetët në parlament po bashkëpunojnë me krimin. Po cilët janë, keni emra, ju i dini? Janë, po i denoncëm çdo ditë opozita, Klodi. Ne i shofim çdo ditë, po dalin që të gjithë, po dalin një nga një, po ngelet qeveria me patarica. Nuk qeveriset me patarica. Nuk i jepet e drejta qytetarit, nuk i jepet e drejta viktimes, nuk i jepet e drejta shtresave sociale, nuk i jepet e drejta gruas, nuk i jepet e drejta fëmijës, nuk i jepet e drejta rinis, për të jetuar, për të punuar dhe për të shkolluar. Të gjitha po i mohojnë një nga një, tani na u mohuat e flamuri, na mohuat e shteti, të cilët erdhen nga Greqia dhe na dhunuan dhe na heqin të gjitha drejta që ne i kemi për të protestuar, të kishim dalë edhe ne në ballë për ballë me ata. Po si pengoj njëri më zonjë të dilin? Ne jo, po tani jugu, kshu e ka jugu. Ne po të na bënin thirrje, po të na thonin që po vinë 1000 grek dhe do të dy javë para u tha që do vinin autobus me grek. Po shumë bukur, edhe ne duhet kemi një në krye, që i thonë një fjale, edhe një kopet do ta ketë çoban. Cilin për shembull sipas jush? Po ja, për shkak do të kemi kryeministrin i cili. Po, thoshte kryeministri shkoni bëni luftë në Bularat me të vdekurin. Po, jo me të vdekurin. Po, kjo pra sepse pas varrimit i rrahim pastaj. Po, shumë bukur. Atë edhe ata autobuza që erdhën, 1000 sa vet në kufi duhet t'i jepnin më shumë për gjithë jetën ata që erdhën aty dhe po. Do hyn, pra janë 52 që nuk do hyn. Flodi. Po. Me dhe gjahën e faktikisht mura për qëtër gjënë të kam telefonua dhe njëherë. Po. Unë të kam telefonua dhe njëherë për ca problemet mijat personale, familjare, të cilat i kam dhe i ka bo me dhjetë të këtima, kini marrë dhe numër, kini thonë do kontaktojmë, do mundohë me gjithë shpjet që të një mojmë, po. Qëfar problemi, ma thuaj pak, se nuk e mbaj mund, qëfar problemi ka qenë, nga telefononi njëherë? Unë nga Tirana, unë jam një krye familjare pas tre, e pa punë dhe kam qenë refugjat. Të gjitha këto më kanë arë si pasoj e ardhjes pëses në qeveri. Më përpara keni qenë mirë? Unë me përpara kam qenë edhe në punë, kam pasë edhe një bonus qëraja. Ku keni punuar, zonjë? Unë kam punuar në Bashkinë e Madhe Qiranë, që tine në kam fitu edhe një gjyrë që më kanë heqërë pa drejtësisht. Me kuptoj. Unë kam shkuj të portali, kam shkrujt presidentit, kam shkrujt kryeministit, kam shkrujt edhe figurave të cilat janë kartës të drejtave të Helsingut, kryetarit bashkisë, drejtorit policisë, kryetarit parlamentit, kam shkrujt edhe ambasadorve, kam shkrujt për të qeshtë, se unë po penalizohem në një shtetë shqiptar që të mohohet të drejta për qëtu, për të punu, për të majtë familjen tate, je i pa dëshërumë. Je dënu me vdekje në një loj, në një njërës e në një tjetër, nuk e di jam kuptoni. Une nuk kam në drejtori pashkuet se me sërolatin edhe të zyra punë, se gjitha me më sërolatin për një punë që u kërkoj për të majtë familjen time dhe nuk gjej shpres. Tani qa duhet të bëj? Une nuk mund të bëham kriminele tani që të lanë familjen rrugve. Kam kërku faktikisht në dim gjitha portalit, në gjitha televizionet, po nuk mu ka dhënë një shpresë, një dritë e shilet. Ju ma dhatë, po nuk ma realizua. Unë nuk e di që farë ju kam thënë, po, e keni lorë më një telefoni, thatë? E kam lorë një numër telefoni, i ka shumë kohë kjo punë, po, faktikisht,
po penalizohet, po penalizohet në mënyrë brutale. Po mua ka kushtuar shumë shtrejt o Klodi kjo punë që më kanë heqën ka puna. Se arsyeja që më heqën nga puna dhe i kam gjitha këto janë konflikte që kam pas me Rion Velin, i cili më ka dhënë në zyrën e vet. Po mirë, po keni fituar gjyqin për këtë, keni fituar drejtën tuaj, kështu që kjo pjesë besoj që ka mbaruar. E kam fituar gjyqin e punës, po në punë sa shpejt e drejtorit ku ai më thotë shko këtu, shko atje, lajmërojnë policinë, ta 12 herë e shoqërumën polici. E po kam përshtypjen që është më shumë kompetencë organeve lisbatuese se sa e media zonjë, të lutem. Jo, mediave, po ta bojmë me dije se jashtë po, se diskriminohet një familje me një krye familjare, është e madhe se është në mes e rionvelia se unë jam dhunu në zyre në rionvelia. Po prandaj po them, është qështje e sistemi drejtësisë, jo sistemi mediatik, prandaj po them. Nuk ka sistem drejtësie këtu. A hu tani nuk ka, thot, po këtë që kemi më zojësit ja bëjmë në tani. Po atë po them, du të angreni, ju zoni të denënconi këtë fenomen. Zonë, çdo padrejsi që bëhet, apo pretendohet, shkohet në organet e drejtësisë, të lutem. A i ka pushtetin gjitha nej, në gjitha organet. A i ka pushtetin, tani të penalizon ka namajt e mi. Okej, mirë zonë, të lutem se kemi edhe shumë telefonat atjere, ju falenderoj, uroj një ditë mbarë, presin ndërkohë të radhës, alo, për shëndetje, është larguar, po me drejtë, zgjatëm shumë fakt, por ju lutem për çështje që janë të tilla, shfrytëzoni dhe hapësirat ligjore të sistemit të drejtësisë, pavarësisht dyshimeve që keni, por këtë sistem kemi tani, çfarë nuk kemi ç'ti bëjmë, të paktën deri në këtë moment. Kemi telefonat? Alo, përshëndetje. Alo. Alo, përshëndetje, zoti Klodi. Përshëndetje. Urime për emisionin. Faleminderit. Ale tona e kemi thënë që nuk mund të qajmë do të më tani se ki problemi. Tani në lidhje me këtë punë në Buleratit, një gjë më ka bërë përshtypje. I kthejmë prapë me ndimin, popullit shqiptarë të reguaj, kjeti dhe dakor shumë, kulturë të reguajmë, si do që tjesë. Por më vjen që di, njerëzit tonë, nuk është populli grek ashtu, dakor, nuk është populli grek, se kemi nërën bukë dhe në Greqi dhe kemi njerëzit, dakor, ka dhe të mirë dhe të liqë, si që ka dhe në Shqipëri. Por një ditë më përshtypje, për atë shoqërimin policik të ata terrorist, ata uligantë të tjerë këtu në Bulerat. Si reagoj me njëra e qeveria greke, si ishte dakord, ndoshta mund ta kem gabim, dhe kam kapur pak, dje, në një medje, nuk më kujtoj, po medje tuaj më duket. Po e dhamë të gjithë edhe ne, e dhamë të parët. Se atë medje në tuaj ndjekëm shumë, se është, bezi e presëm sidomos atë emisionin e Turzhej. Reaguan që thamë, nuk keni dakord se është drejt kjo, do me thënë që u denoncua që janë të padëshirushëm në Shqipëri. Do me thënë, një pak u kapet ajo e cënimi interesit greke, me një ngrihet qeveria. Dhe është qeveria greke, nuk është populli grek në këto gjëra. Dhe tjetra, digjova tani në toshta e kam gabim, që mbaj një minut heshtje në parlament grek, për këtë viktimën. Ma digjon? Të dëgjoj. Ndoshta nuk është e vërtet, po më duke se është e sakt. Si ka mundësi një terrorist, se ai terrorist me plot gojë? Dhe dakota me zoti kryeministri që prononcuan dje edhe ministri jashtëm Bushati që thanë që me koka të nxehta. Po tani si o t'ja vëmë emrin terrorist greke e se koka nxeht, për një terrorist që bën terrorizëm në tokën tonë. Dhe ata mbajnë heshtje në parlamentin grek. Këto janë pikpjetje që ngrihen, dashje pa dashje për qeverin jo. Dhe tër politikanët e zotit parlament që kemi neve atje në krye. Më falë se jemi shumë të rituar në këto pa drejta që bëhen. E qartë, kuptoj. Gjithë mirë atë. Faleminderit, gjithë mirë atë ju. Martin nga ditë tona, o Klodi. Jo, më jo, s'ka problem. Martin nga ditë tona. Okej, faleminderit shumë, gjithë mirë atë presin të lëfatën e radhës. Alo, më mëgjes. Alo. Alo, Klodi, përshëndetje. Përshëndetje, zotri. Nga Drusi e Klasë. Po, mirë se erdhët. Tani, prap me këtë ngjarjen të Bulerati, se atje na rreth tani ai çekani. Neve sa të kemi varrezat këtu brënda vëndit tonë, ata i kanë si ajo goza e në Sredinit, kur i thonë. Unë habitën për një gjë në Greqi. Si pasarësit e tyre, nuk i tërheqin, nuk i kërkojnë në këta ata afrimit e tyre, pasasit. Këti kënë estras në tokën e tyre.
Kjo tregon që ata akoma e kanë atë ligje luftës e mbajnë sepse e quaj vorjo e pire, e quaj në tok greke me i fjalli. Keni varezat në tok greke. Edhe sa të keni varezat, kjo pun do jetë. Edhe luft, edhe ligje luftës asjerë nuk do jetë pa u hequr varezat greke nga vëndion. Edhe dy deputetet tanë të vorjo e pire të mfalë, të PPD-njësit, ja si i kalitrohet në parlamentin ton, bashkë me atë janë ulatë si në famshëm. Mm-hmm. Ata janë kalitrohet në vëndin ton. Kuptoj. Kështu që sa të mund më te për kaqë kisa. Okej, shumë faleminderit. Fundi javë të mbarë, presim telefonatën e radhës, alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë mëngjes, zotri. Mëngjes. Po. Nga Pogradeci. Po. Më falë, ka dalë gruaja, ka një 2 vjetë e gjysmë, ka dalë pension. Mm-hmm. Mirë po, ishi një 2 vjetë kooperativës me lapsë kooperativë. Mm-hmm. Edhe e mbylloj pension në këtë anë, i pagova sigurime 35 vjetë e 3 muaj. Po. Mirë po, ta që doli një ligjë, të mëri që ato janë me lapsë, që të njën, si vjetë si punë. Mm-hmm. Ta që kemi vajtër neve të të... Do më në kjera, ato për vjetë i kalojnë, ta që të shkojnë ato sigurimet ati në Korçën, edhe të kalojnë se ligjë doli. Mm-hmm. Po qëfar ju kanë thonë, keni shkuar? Po kemi shkuar, ja, ka dalë ligjë pa akoma të më... Se shta provuar, se qarë thonë, këtu të sigurimet e kanë. Mm-hmm. Nuk në sjarojnë. Ja, kuptoj. Po, mi në liri umër telefoni zotëria dhe kontaktori me gazetarët. Po, falem dhejt, falem dhejt. Po, më thuaj numërit, lutem. 069. Po. 38. Mhm. 67-73. Okej, mi shumë falem dhejt, do i kontaktojnë gazetarët. Ndërkosh, kuptojmi për pak publicitet dhe rikthejmi sërish në pjesën e radhës. Mirë, kthehemi në studio, jemi drejt për së drejti në pjesën e fundit programit Ora Juaj dhe për këtë ditë të shtunë presim telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje. Alo? Alo, mirëmëngjes. Çfarë, mirë? Mirë. Unë për problemet e jetës, i zotë me ju. Ju falenderoj shumë, zonën, po. Po. U desha me ditë, a do bëhet gjë për këtë ligj 7501, po, së bashku. Maro, dhe këtë nuk flej, asë dit, asë nëndë nuk flej. Mm-hmm. Që se ka mundësi, zotë i Gloti, një moj jam pensionist, 67 vjeqarë, mm-hmm. flasë nga Kurbini, ju lutëm shumë që se ka mundësi, thash. E kam përcjel të gazetarës, zotëri, pa tjetër. Po të parën të bëja bumi, zë unë e kam e qëtë edhika përëndësie, më më dje keqë. Mm-hmm. Aman, përgjerohëm, Jo s'ka lidhje, do vi momenti edhe për çështjen tuaj zotëri, patjetër. Është qartë. Shumë faleminderit. Ju uroj një fundjavë të mbar. Presim telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje. Çoftë mirë, mëngjes. Mëngjes zotëri. Flas nga Fieri. Po. Në radhë të parë dua t'u falenderoj për kohën që na jepni. Dhe në radhë të dytë i kërkoj ndjesë të gjithë njerëzve nëse i përgjigjet për telefonatën time. Un kam një problem në lidhje me pronësinë. E di që juve nuk e zgjidhni dot problemin, uh-huh. por doja të thosha thjesht duke marrë shkas nga sjellja e atij prokurorit në gazetarën tuaj të emisionit Boom, ku i tha ju jeni llum. Kjo çfarë përbën? Përbën një vepër penale, shpifja, kujta di unë, është marrë në konsiderat kjo një fjalë, sepse një prokuror që i thot një gazetare llum, e cila kërkon që të zbuloj të vërtetën, dhe të pasqyroj lajmin ashtu siç është në realitet. Tregon se kush ka të ndisur sistemi. Pra, mora shkas nga jo që i thatë ati në gjytër e telefonatave më parë, që këtë sistem drejtësie kemi. Tani, duham apo s'duham, do më thënë, disa çështje, aty do i adresojmë se jo çdo gjë mund ta zgjidh media, për shembull në rastin konkret të zonjës. E kuptoj, pavarësisht se ka apo jo besim tek sistemi drejtësisë. Elum, populli, edhe unë që jam pjesë e këtij populli që mos qëmça, merë shkas pikërish nga këto veprime arbitrare të prokurorve që marim juve në telefon. Uh-huh. Ne kërkojmë nga media si shtetë, si popull e si gjitha gjërat të pasqyroni realitetin për këdo
person dhe për këdo zyrtar dhe për këdo deputet apo kryetar bashkie. Ashtu si që bëni emision për Dakon, unë që po flasë nga fjeri tani po ta them emrin, quhem Arben Myzeqari. Bëni dhe një emision për krime që po bën Armando Subashi në qytetin e Fjerit. Po bën krime ndaj pronave shtetërore dhe ndaj pronave të qytetarëve. Konkretisht, në prokurorinë e rrethit gjyqësor Fjer, është regjistruar procedimi penal numër 661 datë 30/4/2018. Shënomi pak këto. 661 datë 30/4/2018 dhe prokuror është Aslan Barjamaj. E kam kallëzuar në prokurorinë e krimeve të rënda që në 27 dhjetor të vitit 2017 për mashtrimet në emër të pronësisë familjes time. Prokuroria e krimeve të rënda mori vendim moshëllim. Pra nuk e filloi fare hetim. I kam dërguar letër prokurores së përgjithshme që për mua nuk ka rëndësi është e përkohshme apo është e prershme. Ajo është figura e institucionit të prokurorisë i cili institucion përfaqëson në procese gjyqësore interesat e shtetit. Ky prokuror nuk përfaqëson interesat e shtetit. Ky prokuror po përfaqëson sot interesat mafioze jo vetëm të Armando Subashit, por ka dhe një tjetër procedim penal për grup të strukturuar kriminal me emër të mafjes së tokave në Fier, Sara Resul. Okay. Po o them shkurt. Ku do vete unë që të denoncoj 1.8 milion euro që Sara Resuli i ka vjedhur buxhetit të shtetit? Ka mbajtur dhe te kontrolli lart i shtetit dhe thot nuk jam kompetent. E kam kallëzuar në plusje Fierit edhe Aslan Barjama e ka që në këtë datë që po se mund, që nuk bën asnjë lloj veprimi. Çfarë prokurori është, sepse po spekulojnë shumë me ligjin që është vendosur mbas një gushti të vitit 2017 ku prokurorët janë të varur. Jo zotëri. Prokurorët janë të varur nga ligji dhe nga kushtetuta. Dhe janë të detyruar të mbrojnë interesat e ligjshme të shtetit dhe të shtetas. E kuptova. Se çdo njeri mund të vejë atje në prokurori. Edhe qytetari që vjet shteta shqiptare është apo. Po flasi për interesat e ligjshme të qytetarëve. Si ka mundësi unë sot më dhunohet prona nga një kryetar bashkie që ka marrë rolin e Simbashit, Armando Subashi? Kush do vete, kush do ta dënoj këtë njerëz? Nuk ka bërë asgjë akoma. E marrin thjesht për ato telefonata që ka bërë me. Çdo njerëz mund të komunikojë me njerëz dhe të gjithë janë lirë të flasin me këdo. Problemi është të provohet me prova dhe me fakte. Unë kam prova dhe fakte që Armando Subashi është kryetari i mafjes në Fier. Okej. Mirë, shumë faleminderit. Ju uroj një ditë mbar, presim telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, zoti Klodi. Mirëmëngjes. Nga Lezhë u flas. Po. Do të përkas dy pika në lidhje me Bularapin se ai na ngeli tani në mendje. Për mua Ministria e Mbrojtjes së Shqipërisë u tregue shumë e zgjuar në lidhje me Bularapin se ti hapi dhënë atij tjetër një varrim edhe gjaksi kur të rritke në ditën e varrimit u treguajte shumë tolerant. Pastaj ne jasme në bajte pun tjetër. Për mu një ministë e marrën që ka Shqipëria sot, që u vungë ta të ditë, ki do t'i kërkojnë falet gjithë, se a mos e kimi ofendue, ta vesh ministë e marrën, se ki do t'jetë general, NATO do t'jetë në Amerikë, të veshe luftat matë mbaja. Së në lajshi. Gjëzojmë shumë respekt për ta, po ministë e marrën Shqipëri, asë një vogël kam fërit. Nese kush do t'bojnë shtetë, do të uheshe policinë e shtetit, është Sander Lajshi. Unë, me se po të vijen në lirë, Sander Lajshi do të mënon të bajt akim kokë në kokë, a i mund të duke një vogël, po avë fjallat vogët do të dëgjohet, zotë i shtetit. Dhe dyrë të mbyllura. Do të dëgjohet. Sander Lajshi është parimor, u tërgu shumë i zgjuar, por, me ullë me Sanderitën, flamujt e ato fjallët e thyse, se shqiptari nuk dërën, nuk kështonë, na ullën të gjithet, unë garantër një gjanë, po të mjate leje shqeti, me vëtë, verjur, unë kësej kualve, shpatën, edhe unë i shpiroj njëzit atë më bërët lezërt mi, më bërët tokat shqiptare, që mos një shkete, mos në greku, flamur, grek, në tokën tonë, sepse na shkete të gjithet, ne kemi flamurin tonë, njohim vetëm atë, flamur tjerë i respektojmë, vetëm në raste, por bëjmë fotbol, bluim një loj tjetë një disha, por jëtë ngritë flamurin e të token ku e partë të anë kanë mështek. Me guptova. Ato varreze që janë vune, që së folin diku tjetër për para, ato varreze do kryojnë varreze në Shqipëri, nuk do të pishin lejue. Sa ajnë e asë do të vjetë dhe e kishin. Si dhe e kishin,
Masa diç, ai të ndërtuje një rapat ushtarak aty, qa do t'i bëjmë ne? Tota me njim. Andaj, këto janë shumë shumë të domosdoshme që të përgjithë në vejherë nga shteti shqiptar. Ja, mos kena probleme, se varreze të dojnë varreze. Okej. Okay. Ka qëpata, zotit dojnë. Shumë falemderit, një fundi aftë të mbarë dhe për ju, presim telefonatën e ratës, alo për shëndetje. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ju kam marrë dhe një dy herë të tjera. Po? Kam problemin të kjo shkolla Skënder Çaçi këtu tek medreseja. Shumica e klasave... Po që bëjnë turni i dytë. Vazbreke. Po po e di. Kryen shkollën vazbreke për arsye sepse drejtoria e shkollës aty shumë nxënës si merë nga Allia si nga Babruja dhe nga 5 Maj. Si ka mundësi një shkollë në mes të qytetit të gjithë nxënësit të mëngjes në orën 8 vijnë me fugon. Të gjithë nxënësit në orën 1 në drekë ikin me fugon. Kur të gjithë nxënësit nga banorë afër lagjes këtu. Duke ardhur shumë nxënës nga distanca të largëta, ne jemi këtu afër fëmijët e klasës 5, 2, 3, 4, 5, 5 e bën shkollën mas drekë pa drejtësisht. Është neglizhencë e drejtorisë shkollës dhe drejtoria shënore që këta nxënës po ndjekin, po janë duke vendet që janë afër. Janë duke ndjekur gazetarët këtë temë zotëri, se raportova çandë çon. Po, në telefon një gazetar një ditë dhe ja tregova atë dhe më tha do vim të takojmë nga afër. Po, prandaj po them. Okej, okej, pa merak. Do vi sepse më ka lajmëruar edhe mua për çu ka telefonuar. Shumë faleminderit, po patjetër. Mirë, unë thash bëni një verifikim të vogël, thash kontrollo fugonën që vin aty te shkolla në mëngjesën drejt në dal. Po, po. Ne fugon mes qytetit ku nxënësit janë këtu afër. Do ta shohim pra, do ta shohim. Mirë. Falënderime. Gjithë mirat, presim të radhës. Alo, mirëmëngjes. Alo? Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Po, mirëmëngjes zotri. Problemi që duhet të ngre, është thjesht sepse ju thatë që gjithë kryeministrat kanë bërë propozim për ministra dhe ish presidentët i kanë miratuar. Jo, këtë të dytë nuk e thash. Po, detyrimisht. Mimi, dakord, po them që propozimet dhe ministrat sugjerohen dhe vendosen nga ai që merr besimin e publikut me votë. Tani unë kam idenë kështu. Po. Presidenti është noteri kryeministit apo ushtron kompetencën e tij. Sigurisht unë përderisa aftuhet që duhet të dekretoj propozimin e kryeministrit, do të thot që është një lloj noteri. Se është nevoja dhe të i që të kushtetut dhe direkt kryeministri përcakton ministrin për katës që propozon. Ideja ime shu që presidenti sigurisht do miratoj atë e mërë ministri që i jep kryeministri duke mbështetur në një CV të caktuar të aktivitetit që ka pasur kë ministri që përbazohet. Dhe sigurisht për asin konkret sa në vëlesi ka qenë këshiltar për sigurin kombëtare. Po, flisni zotri. Atere, ne themi që Shqipëria u mbush me drogë. E, pra, po. Po të lutam, ulja zërin televizorit, se mos e dëgjoj vetën dy herë, të lutam. Po, e kam mbyllur. Jo, nuk e kem mbyllur, se dëgjoj, unë e dëgjoj... Për dhe sa ka pasur sigurin kombëtare, që ka qenë aktiviteti i këti personi për të denoncuar. Ikim, okej. Okay. Ikim presim telefonatën e fundit për ditën e sotme dhe do të ndalim të pasqyrë shtypit. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotri. Nga Vlora dhe. Po, përshëndetje. Përse treta herë, unë më brëmë u këtëve në Greqia, kam bjellur një parcel me ullin, një hektar ullin, atjede, për një kriter atjede, për dokumentit se më nuk arritëm që të përfitoj a unë. Nuhin e bime e kisha, herët dy specialiste, vërikuën e bërëtëm, si përfaqe numërin e bime, vetëm një dokumenti ku është marrë, unë u thashë që ka marrë në filan vëndë dhe kolojnë të asaj, për nuk e përfitoha mi dhe. Është gjyra, në këto janë stimul që shtetit duhet të ndikoj, unë mund të marrë dhe 3 hektar tjerë të mbjell me ullinit.
Nuk e di, po deshet bërë komunikime. E kam raportuar te kolegë zotri, gjithsesi do komunikoj sërish. Unë falënderoj, ne kemi mbritur në fund bashkëbisedimin me qytetarët deri në orën 8:25, do ndalemi edhe një herë tek pasqyra shtypit me titujt e gazetave që kanë mbritur redaksin ton për ditën e sotme. Koha jon vjen me titull kryesor për botimin e kësaj dështune, kur do ta rrëzoni kryeministrin opozit. Nëse opozita thot se nuk futemi në zgjedhje me këtë kryeministër, nëse opozita deklaron se duhet të bëjmë zgjedhjet parakoshme parlamentare dhe ato vendore në një ditë, pra në 30 qershor 2019, nëse kryeministri lajmëroi shpalljen e pafajshëm të ish-ministrit Tahiri, nëse PD-LSI bërtasin se bandat e drogës bashkëdrejtojnë me Edi Ramën, nëse ulërin se po jep koncensione dhe tenderi me një grup oligarkësh, atëherë opozita duhet të organizojë protestën finale në të kundërt të rrit pres vitin 2021 me syt nga viti 2025, kur është krimi në faqin 3. Sondazhi online Fatmir Xhafaj votohet nga publiku më shumë se Edi Rama. Presidenti Meta vetëm reformat e vërteta ligjore do të sjellin çeljen e negociatave, shkrim në faqin 24. Berisha Përleshin, një general që nuk paraqitet të komandanti i përgjithshëm meriton shkarkim në faqin 2. Zëvendës ministri Sander Leshi, provokimi rrezikshëm në Bularat, 52 grek shpallën ongrata në faqin 5. Reagimet parlamenti grek mban 1 minutë heshtje për terroristin Konstantinos Kaçifas në faqin 6 dhe shkrimi përmbyllës kur Edi Rama thoshte pa gazetën Koha Jon, ne nuk do na njihte njerëj as në lagje. Përfundoj me Koha Jon, ecim me gazetën shqiptare. Shkrimi kryesor për sot, skandali në Bularat non grata 52 grek, qeveria i shpallë të padëshirueshëm Athina, presim sqarime, moment delikat. Penalizimi 10-15 vite, ekstremistët lëshuan thirrje antishqiptare në varrimin e Konstantinos Kaçifës, Sander Leshi, provokim vulgar ndaj shtetit. Është ky shkrimi kryesor. Legalizimet emrat në Tiranë dhe rrethina që përfitojnë lejet, emrat, lista me 200 pronarët e rinj, procedura për tapin diqet nga Luizni, si përfaqe totale jo me madhe se 500 metra katror në faqen 9. Rama i çon Leshin, Meta lexo kushtetutën, kryeministri dërgon ministrit e brendshëm për dekretim, zbulohet relacioni shoqërues Spartak Braho, presidenti me këshilltar diletant, arsye refuzimit qesharake. Në faqen 3 gjeni këtë shkrim. Opinioni ditës nga Spartak Ngjela, Bularati, shteti shqiptar, u nda në dysh në faqen 20. Selenic po pinin bashkë në lokalin e fshatit, 44 vjeçari vret shokun me armë në faqen 6. Intervista Fasonerit Mirela Arqimandriti, 60 persona punojnë në të zezë në faqen 8. Rëfimi jetës doktor Spiro Qirko pse refuzova të qëndrojë në Paris kur më lutën në 75 në faqen 10-11. Botohet romani tutori bashkon ish bashkëshortët Imoz Ahmeti dhe Aurel Plasari në faqen 12. Përfundoj me gazetën shqiptare, ecim më tej me gazetën e përditshme Shekulli. Protesta Levisysko, këngëtari 12 vjeçar, Utro Maksas, muzë gjumi natën, i mituri 12 vjeçar për cilë dramën që po kalon familja e ti për shkakt presionit policor, banorë dhe unazës sëre, pas shembjes së shtëpive fshihet ndërtimi i palateve në faqen 4 dhe 5 e gjeni këtë shkrim kryesor. Ekzekutohet me çifte, kryetari njësisë administrative në Selenis, Fatmir Hodo, ka qenë në lokal së bashku me autorin Fatmir Delaj në faqen 12 dhe 13. Fleckenstein, bëri reformës zgjedhore, jeni jashtë standardit të ose Beodirit në faqen 6 dhe 7. Reagim zgjidhja qeveria do t'i legalizojnë ndërtimet para dhe pas 2013-ës në faqen 5. Të tjera shkrimet do të keni mundësi lexoni Raimonda Shundi, Miki Dashtun, Nesër, ku do jeni? Skicë për krokodilët e skenës shqiptare në faqen 9. Silvia Pagni vjen artistja që interpretoi para Vojtilës dhe Papa Franceskut. Polinstrumentistja rrëfen takimin me dy papët në Shqipëri do të krijojë pjesën e re dedikuar Papa Franceskut në faqen 14 dhe 15. Të tjera shkrime, Miho Gjini, 10 ditë në për Kanada me syt e një shkrimtari, reportaj gjithë këti udhëtimi takon e migrantet, por nuk lë pa vizituar kullën Sien, e quajtur brekullia që shpon qelin, teatrin dhe një agarën, faqen 18 dhe 19. Armand Plaka, shqiptarët në 100 foto në 100 vjetorin e luftës së parë botërore, në faqen 16 dhe 18.
Legalizimet familje që kanë gati lejet. Në Tiranë, 202 banor nga zona e Baldushkut, Dajtit, Farkës, Kasharit, Ndroqit e të tjerë mund paraqiten pranë analizit Tirana Ruralin Laprak për tërhequr lejen e legalizimit të faqe 20. Tatjana Çina, gjykata një doktoraturat me Shkeli, denoncoi dekanja e infermieris shkrimërbyllës të faqe 10. Eci më temet përdiqme në tema, shkrimi kërësorë për sot, Rama i jepë dhe një tjetër mundësi të ndryshoj mendje, Ilir Meta sfidon Shëba dhe Bëhen për Sandër Leshin në faqen 4 dhe 5. Ndyshimet për pasurit e fshehura dhe dosjet e aksidenteve në Bulqiz rezikojnë Ramadan Troci në faqen 6 dhe 7, Il Padrino ceremonie e varimit në Vlorë që kaloi në heshtje ku morën pjesë 500 persona në faqen 6. Nata e tmerrshme e Sevastis, kur kërkon të trupin e pajet të të birit vrar në hetuesin e Tiranës, jeta tronditës e gruas që i dha shumë Shqipërisë të faqen 10 dhe 11. 52 grek shpallën në ngrata për trazilat në Bularat në faqen 3. Raporti burras shqiptar ndër më të keq trajtuarit për lejen e prindërimit në faqen 10. Pse Berisha është i dëshpëruar i madh i Bularatit nga merobazin në faqen 8, Talebanët që po eksportojnë terrorizmin nga Greqia në rajon nga Gazmen Kaplani në faqen 8 dhe 9. Funerali i Kaçifas mund të bëhej një kasapan që të vinde flakën Greqis, Tirana shpëtoi Athinën nga Alban Dudushi në faqen 9 dhe shkrimi përmbyllës Lulzimi i ka dhënë fjalën Oerdit nga Artura Jazi po në faqen 9. Përfundojmë dhe me temën, ecim me ditën. Hijet ekstremiste, një analizë mbi vendimin e Shqipërisë për të shpallur të padëshiruar 52 persona si dhe si bashkohen ultrasit grek dhe serb kundër shqiptarëve në pretendimet absurde territoriale. Shkrimi kryesor gjeni në faqen 2 dhe 3. Në Xhmije Hoxhës i ofrohet një vilë në manastir ekskluzive pas vendimit për shembjen e banesës të Vesë Enver Hoxhës i vjen një propozim surprizë për të jetuar në një vilë në vendlindje kush është personi që tregohet i gatshëm për t'ia dhuruar banesën në faqen 12. Lufta e parë dhe diplomacia misionare Wilson nga Fatos Tarifa në faqen 10, politika t'ia pronus dum, ndryshe referendum në faqen 7. Arben Duka vjen me shkrimin për ardhjen e shtrave të Mitatit, kush ndëron tradhtarët, mohon luftëtarët në faqen 6. Një vizit nga Kongresi i Manastirit në Korç në faqen 14, dy legjenda për Skënderbeun, Pela me Mozin, në Kuriz, nga Mojkum Zeqo, në faqen 16 dhe shkrimi përmbyllës për sot, urdhri i Leshit, policët Bardera shërbim në vendet padukshme, kontrol lokaleve, shkrimi në faqen 8. Eci me mapo weekend, presidenti asgjë nuk është si më parë, pas paqes brisht Rama Meta, çështja general Sandër Leshit bëhet kauz për të treguar forcën mes dy personazheve që përdorin institucionet që drejtojnë si armë ndaj kundërshtarit, kryeministri li dërgon në prezidencë të njëjtin emër për ministër të brendshëm, Meta tregon kushtetutën si do mbyllet dueli i miqarmiqve të hershëm dhe lëvizjet e ndërkombëtarëve për zgjidhur ngërçin. Në mungesë të gjykatës kushtetuese flasin analistët Eni Vasili, Roland Lami dhe Ilir Kalemaj në faqen 3 dhe 5. Mapo letrare Mimoza Ahmeti, një roman politik në faqen 12. Lista non grata ngre tensionet mes Tiranës dhe Athinës. Bularati dhe vrasja e Kaçifas vazhdojnë prodhojnë tension mes Shqipërisë dhe Greqisë, detajet i gjeni në faqen 7. Editoriali i javës nga Ervis Iliazaj, Ilir Metës i ri ngushtë posti i presidentit në faqen 2. Media Trend në dark u mblodh byroja politike në faqen 10. Protagonist Soreka në kohën e duhur në vendin e duhur në faqen 9. Maporoz Ertila Koka për mua ka rëndësi mirësia në faqen 11. Në rubrikën e komentit nga Toby Young në mbrojtje të Roger Scruton në faqen 8 e gjeni këtë shkrim për mbyllës të gazetës Mapo Weekend për këtë fundjavë. Ndërkohë ecim me të bërtitshme në Telegraf, abuzimi me taksën e rrugës Tiran-Durrës, procedurat për ndërtimin me partneritet publik-privat autostradës Tiran-Durrës, grabitje ndaj taksa paguësve dhe shkatrim për bizneset dhe buxhetin familjar, sindikatat përgatiten për protesta masive pasi koncesionet kanë rënuar ekonominë dhe ministri nuk ka ligj që e mbron. Në faqen 12 e gjeni këtë shkrim kryesor të gazetës Telegraf. Për këtë të shtunë, masakrat greke mbi popullsinë e Çamurisë, flet Agim Koçillari, mirë çështje Çame nuk do të ketë, por me ato shqiptare si do bëhet? Si u vranë dhe u shprëngulën nga shovinistët grek, mira shqiptar si pas parimit
vdekje dhe dëbim. Ja faktet, tronditse shkrim, në faqen 14 dhe 15. Presidenti Ilir Meta, amatorët, diletantët dhe të njanshmi të lexojnë kushtetutën, interkonektiviteti duhet të rrezatoj këdo, në faqen 2. Frank Shkreli, shtëpia e bardhë shënon për të dytin vit, ditën kombëtare të viktimave komuniste dhe mohimit të lirisë në faqen 10. Ministri i Infrastrukturës firmos kontratën 35.8 milion euro për fillimin e punimeve në bypassin e Vlorës në faqen 3. Intervist me Gerdi Gjanarin, se arsyetimi presidentit për mos dekretim nuk mund të jetë objekt debati dhe as diskutimi. Kompetencat që Rama i delegoi Leshit janë në shkelje të ligjit dhe ridërgimi i emrit tek presidenti demonstrim force dhe sulm politik ndaj garantit të unitetit të vendit në faqen 4. Sociale dhe ekonomi, Petrit Braullari, ka litrojës të teatrin kombëtar, mbyllën vendet e punës, biznesi vogël në krizë të thellë, denoncimi drejtori i postos, fsheh vjedhjen 40 milion, shkrim në faqen 5, 8 dhe 13. Suplementi mjekësor, aparatura e re që do zbuloj tumorin për 20 minuta, jasit që qetësoni dhimbjet e reumatizmës dhe migrenës në menopauzë, kura për anemin, gurët në tëmbë, sklerozën dhe gastritin faqen 18 dhe 19. Suplementi Pena Shqiptare, drita e letërsisë shqiptare, dritëroa Golli, Mitrush Kuteli, gjigande i poezisë i prozës moderne Shqipe, Zia Çela, Mali Jetës, Agim Hushi, Maskat e Romës, Hyçmet Hysko, Pengu i fundit i gjeni në faqet 22 dhe 30. Opinion nga Arben Malej, Shinzia e mirë dhe ekstremistët, Shqiptarët thyrën mitjen e helenizimit dhe greqizimit falco nga Qemal Lame në faqen 11 dhe shkrimi përmbyllës nga Adriatic Dosti, Tradhtie e Bularatit në faqen 6. Ecim të radhës dhe të fundi, Gazeta Integrimi, sot është në pik të vdekur, Vasili Kryeministri, tutori politik i azgjësimit të reformës të drejtësisë në faqen 3. Prononci për mediat i presidentit të Republikës, dekretimi Leshit, Ilir Meta, amatorët të lexojnë kushtetutën detajet në faqen 5. Koment nga Gentian Çala, Rama dhe Kadriu, lexonin faqen 6. Vërtetimi Gallup, 79% të rinjve duan të largohen nga vendi. Klevi Pojana, koha është tani dhe ne duhet të largojmë me njëherë detajet në faqen 3. Kryetari Lëriz, Frida Kërpaçi, mbështetja për të rinj duhet bazohet në fakte buxhetore, jo me llafe propagandë, në faqen 3. Pritjet e banesave vijojnë protesta tek Unaza e re, banorët bllokojnë sërish rrugën, asnjë reagim nga qeveria, shkrim përmbyllës në faqen 2. Tu përfundon programi Ora Juaj edhe për ditën e sotme, qëndruam bashkë për më shumë se 2 orë. Rikthehemi ditën e hënë në orën 6, deri atëherë kaloni një fundjavë sa më të bukur, ndërsa bashkë do të ritakohemi në edicionet informative këtu në Ora News. U bën 12 vite bashk. E mban mend herën e parë? Ti e di?